Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Radio Televizionin Shqiptar. Me vendimin numër 50, Parlamenti i Shqipërisë në fund të muajit maj ngriti një komision të posaçëm parlamentar vetëm me votat e socialistëve. Një komision, vendimin për të cilin unë kam këtu në duart e mia dhe thotë ngritjen e komisionit të posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionit për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Ky komision i posaçëm parlamentar drejtohet nga deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj, por është braktisur nga deputetët të opozitës që e kanë konsideruar një mekanizëm të panevojshëm, sepse sipas tyre, qeveria e Zotit Rama do të përpiqet ta përdorë politikisht të komision për të orientuar mënyrën e saj politike mbi institucionet e reja të reformës në drejtësi. Përpara se t'ju prezantoj të ftuarit, do t'ju ftoj të ndiqni një insert që na tregon se për çfarë do të flasim sonte. Në fund të muajit maj, Kuvendi i Shqipërisë miratoi vetëm me votat e socialistëve ngritjen e komisionit posaçëm parlamentar për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Ky komision është ngritur për të drejtuar dhe koordinuar një proces të thelluar reformimi që në thelb ka luftën kundër korrupsionit. Pas 4 muajsh nga miratimi i tij në kuvend, kjo javë duket se ka përfshirë në krizë Komisionin Antikorrupsion të drejtuar nga socialisti Fatmir Xhafaj. Institucionet e drejtësisë dhe një numër organizatash civile kanë refuzuar gjatë javës së fundit të dërgojnë ekspertë. Gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, prokuroria e posaçme, prokuroria e përgjithshme, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, pa humbur kohë në ditët e para të tetorit, kanë njoftuar se nuk do të marrin pjesë në këtë komision me ekspertë. Dhe duke renditur një seri arsyesh, pjesëmarrjen e tyre anuluan edhe organizatat e shoqërisë civile. Në mënyrë të drejtë për drejtë, përmes një letre dërguar kuvendit, gjykata kushtetuese argumentoi refuzimin e saj, pasi sipas saj, pjesëmarrja në proceset ligjbërëse është një konflikt në ushtrimin e funksionit të saj në kontrollin e pajtueshmërisë ligjeve me kushtetutën. Duke u përgëzuar për nismën, ju bëjmë dije se gjykata kushtetuese për shkak të funksionit të saj nuk mund të marrë pjesë në aktivitete që lidhen me procese ligjbërëse, pasi kjo mund të sjellë në të ardhmen konflikt në ushtrim të funksionit të saj në kontrollin e pajtueshmërisë ligjeve me kushtetutën, përveç rastit të ndryshimeve në kushtetutë dhe ligjit organik të gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Më herët, edhe SPAK lajmëronte se prokurorët nuk e konsideronin të nevojshme pjesëmarrjen në këtë komision. Në mënyrë unanime, të gjithë prokurorët e posaçëm nuk e konsideruan të nevojshme pjesëmarrjen me ekspertë në këtë komision, pasi vlerësuan se tashmë institucioni ynë i ka përmbushur detyrimet ligjore për bërjen publike të problematikave të hasura gjatë ushtrimit të funksioneve të tij, duke përfshirë këtu dhe nevojat për ndryshime ligjore përkatëse. Në këtë rrjedh, edhe gjykata e lartë thekson se ftesa për pjesëmarrje në këtë komision nuk është në përputhje me funksionin dhe misionin e gjyqtarit. Vlerësojmë se kërkesa për pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të gjyqtarëve të kësaj gjykate si anëtarë të një nëngrupi teknik, në varësi të grupit të ekspertëve të nivelit të lartë të komisionit të posaçëm, nuk është në përputhje me misionin e saj. Si e tillë, kjo kërkesë nuk vlerësohet si një zgjidhje e përshtatshme për përmbushjen e detyrave të komisionit. Gjykata e lartë shpreh gatishmërinë për të ofruar opinione lidhur me projektligjet që prekin funksionin e saj. Krahas këtyre institucioneve, edhe prokuroria e përgjithshme ndërsa lajmëroi se ka caktuar disa pika kontakti sipas fushave përkatëse të ekspertizës, thotë se nuk do të marrë pjesë me ekspertët e saj në këtë komision. Braktisja e radhës ishte ajo nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, ndërsa Këshilli i Lartë i Prokurorisë ende nuk ka marrë një vendim. Kujtojmë se KLP në gusht të këtij viti njoftoi se kishte pasur dakordsim për të përfaqësuar me dy prokurorë. Ky komision nuk ka gjetur as mbështetjen e opozitës që prej fillimit në votimin e tij, por as gjatë punimeve, ndërsa asnjë përfaqësues i opozitës nuk ka marrë pjesë në asnjë prej mbledhjeve. Kjo iniciativë u prit me mosbesim dhe është komentuar si një përpjekje për kapjen e institucioneve të drejtësisë. Në fillim të muajit shtator, ish kryeministri Sali Berisha dha sinjale se opozita edhe mund të ulej në tryezën e këtij komisioni. Krimi i komisionit të vërtetës është rruga e vetme për të bërë radiografi në mënyrë që dumanër, gjoka, kriminal, prokuror kriminal, gjykatës kriminal të mos mund të fshehin qytetarëve shqiptar krimet të shëmtuara të deputetëve të tyre, ministrave të tyre, kryeministrit të tyre. Por me aksionin e fundit opozitar, në një kohë kur opozita ka nisur mosbindjen civile dhe nuk po lejon që asnjë nga seancat apo komisionet të zhvilloj punën normalisht, punimet e komisionit Xhafaj do të gjejnë majorancën të vetme në tryezë.
Refuzimi së fundi me ekspertë institucioneve kryesore të sistemit të drejtësisë tregon kujdes për të mos u përfshirë në një proces politik apo mos besim ndaj komisionit. Siç besoj e kuptuat edhe nga materiali, një tërheqje e beft e disa prej institucioneve të reformës në drejtësi, që dolën pas vendimit të parlamentit në vitin 2016, që thuaj se ndryshoi 40% të kushtetutës për të ngritur institucionet e reja, shkaktoi dilema dhe një lloj trazimi në opinionin publik, me pyetjen se çfarë po ndodh me komisionin që drejtohet nga zoti Fatmir Xhafaj. Sonte në studio kam koleg dhe një avokat dhe në lidhje Skype po e nis nga lidhja Skype me zonjën Brisida Gjikondi. Mirëmbrëma Brisida, mirë se erdhe në emisionin 3D. Mirëmbrëma. Kam avokatin Idajet Beshiri në studio. Mirëmbrëma avokat. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Dhe kam tre kolegë gjithashtu duke nisur nga Arion Sulo. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Arber Hitaj nga Report Televizion. Mirëmbrëma. Dhe Poli Hoxha. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Vendimi i parlamentit që mban numrin 50 që ju lexova edhe në fillim të emisionit thotë se ky komision i posaçëm do të hartojë dhe do të miratojë ndër të tjera një plan kombëtar veprimi me kohë shtrirje afatgjatë dhe të qëndrueshme për adresimin e sfidave përkatëse në fushat që lidhen me përmirësimin e praktikave të mirë qeverisjes në të gjitha nivelet, me thellimin e luftës kundër korrupsionit, forcimin e mëtejshëm të zbatimit të ligjit duke patur si udhërrëfyes gjetjet dhe rekomandimet e raporteve të Bashkimit Evropian dhe avancimin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Po nis nga ju, avokat. Nga gjithë kjo panoramë e parë në pak minuta që ju pat, nga materiali që ndoqët, nga hyrja ime dhe sigurisht jeni njohur dhe nga vendimi i parlamentit 4 muaj më parë, çfarë po ndodh sipas jush me komisionin parlamentar të drejtuar nga zoti Xhafaj? Po dio, është një komision në momentin e dur, në kohën e dur. Sepse sikur se shikoni, ju janë datën 15 neve më thënë kemi negociatat me Bashkimin Evropian, dhe ulimin tavolin me ta. Edhe ata po shikojnë tashme, po shikojnë të gjitha ato aspekte që ne do na bëjnë antar të Bashkimit Evropian vitin 2030. Dhe që të vesh në Bashkimin Evropian, duhet që i gjithë legislacioni i jot, praktikat qeverisëse, antikorrupsioni e të tjera, tjenë në nivelin e vendeve të Bashkimit Evropian. Në të kundërtin nuk mund të shkosh dot atje. Dhe kjo e bend domosdoshmëri këtë komision, i cili edhe është etiketuar, do më thënë Shqipëria 2030. Tani, kam filluar diskutimet shumëta, edhe kanë frikë në këj komision, se mos po prek organet e drejtësisë, mos po prek ato arritje që arritë na reforma në drejtësi, ose mos preket spaku, e të tjera me radhë, ma dje edhe këto refuzimet e këtyre organeve për kace, që edhe cituat sot me deklaratat e tyre që kanë bërë, i marin si një qamet i madh që kanë ndodhur, do më thënë që si refuzuan këta e të tjera. Në fakt, janë shqetësime pa bazë, janë shqetësime të kota, në një kohë, që kemi të bëjmë me diçka me të vërtet tepër pozitive, në që aspekt. E shikoj, qoftë për saj përket problemit të mirë qeverisjes, qoftë për problemet e sundimit të ligjit, që këtu e kam edhe fushtime që e njo shumë më mirë, por edhe të antikorupcionit, mendoj dhe vlerësoj që të gjitha institucionet serioze të vendit, në një mënyrë anë një tjetër ka shqetësime edhe kërkojnë regullime, kërkojnë regullime në legislacion, kërkojnë regullime në vendimet të këshillit ministrë në VKM, kërkojnë regullime për mirë qeverisjen e këti vendi. Marim një aspekt që mund jeti thjesht fare kjo. Kemi parta një neve që i futemi edhe shdo gje e zgjidhim e Elbenia. Kemi atë platformën edhe shdo gje i kemi aty. Është një arritje e jashtë zakonshme kjo. Sepse vinim edhe smerim dot një certifikat, po certifikatën të damenim duke paguar lek të ka e gjendje civile sa jep të ndryshe, apo një dëshmi penalitet e tjera. Tani i marim gjitha drejt për drejt. Po kjo ka krijuar një problem tjetër. Do më thënë, kjo po humbet kontaktin fizik të njerëzve me qeverin, me qeverisjen. Njerëzit bie fjala, dërgojnë diçka kryeministrit, një letra, një gje, dhe përgjigja ty të vjen nga ca gur. Do më thënë, e ca gur atje, matan, edhe ata gurët që janë atje, matan, ti kthejnë edhe thotë,
bashkëqeverisja thot ka këtë vlerësim, edhe t'i japin ca etiketa, që ju japin gjithve ato përgjigje, edhe ti domethënë nuk morë vesh se çfarë bëre, domethënë nuk e zgjidhet dot problemin e hallin ose në fushën e legjislacionit. Ka probleme të mëdha që do përmirësime, spaku kërkon të bëjmë përmirësime të rëndësishme. Flas për sferën e veprimit të tij. E kanë futur spak në gjërat vogla, do t'i mbaj gjërat e vogla, për do t'ja heqin qafe asaj, dhe ka bërë propozime konkrete spak, po kush do t'i bëj këto, ose gjukate e lartë, ose lidur me kodin e procedurës penale, lidur me kodin penal, ka mangësit jash zakonshme, ato që duhet jenë kontravajtje penale, këta i kanë bërë krime nga më të rendat, pra, e tjera. Pra të gjitha këto papërjashtim, i kanë vajtur, po kush është ai organ që mund t'i rregulloj të gjitha, se kemi të bëjmë edhe me pushtetin ekzekutiv, edhe me pushtet gjyqësor, por kush është mbi këto? Mbi këto është parlamenti, vetëm ai mund t'i rregulloj se ligjvënia në fund e kanë ata. Kështu që ju mendoni që mbas 8 vjetësh të reformës së drejtësi ishte e nevojshme që parlamenti të ndryhynte. Shumë e nevojshme dhe duhet patjetër, domethënë, bile unë themesh e vonuar në raport me atë ku do të përmirësimin e legjislacionit. Ku do të shkojmë dhe çfarë përmirësime duhet bëj? Arion, situatën e ndoshjet nga materialet, nuk po lexoj reagimet e ndërkombëtarëve, por qëndrojmë fillimisht tek ajo që u shfaq në materialin hyrës së emisionit. Në këtë tërheqje të papritur të katër institucioneve të rëndësishme të reformës në drejtësi. Që nuk është vendimi tyre sovran, kjo u kuptua me momentin që ato e dhanë përgjigjen, të gjitha në një kohë, mënyrën si e dhanë dhe arsyet e mos arsyes do thoshte kryeministri ynë. Ajo ishte thjesht një ndikim nga ndërkombëtarët, më së shumti nga SBA, që këto institucione që janë pushtetet të ndara nga legislativi të mos shkonin në varsin e Fatmir Xhafës. Të parlamentit, se në base komisionit, se së shpronarë Fatmir Xhafa. Parlamentit. Parlamentit, majorancës të Fatmir Xhafa. Parlamenti, pra. Kjo, opozita nuk është, të majorancës direkt. Të politikës majorancës. Po të ishte ajo, po dhe opozita do ishte tjetër gjë, është një nga arsyet. Pra, është drejtësia, institucionet e drejtësisë të gjitha, që komisioni thret, i ka konsulent, i ka ekspert, më jep një ekspertit i thot, por shefi tavolinës, kryetari tavolinës është i zoti i shpis, është kryetari komisioni. Dhe, e dyta, afërsia puna bashk për të bërë ligjet se si ato do funksionojnë, është konflikt i hapur interesi. Sepse institucionet nuk mund të investohen vetë, për të reguluar ligjën e vetë. Po pa tjetër, dhe një ligjë që do bëhet nga legislatori për të reguluar punën e tyre, që do japin logarit e legislatori. Sepse Fatmir Xhafaj thot edhe logaridhënja. Tre dhe kryesore është mungesa e opozitës. Tani këto janë ligje për drejtësin, janë ligje për institucionet e drejtësis. Janë, ne kemi një përvojt keqe me reformën në drejtësi e cila nuk u përveç 120 votave të miratimin të parim, pjesë tjera mëse shumë ti ish vetëm vetingun e formula e nulland që u bë, pas e gjithë pjesë tjetër është pa konsensus. Drejtësia do konsensus, sepse janë ligje dhe janë institucione që do të durojnë 50 vjetë e sipër, që që nuk mund të jetë legjitim. Dhe e katërta, unë dhe gjova Fatmir Xhafën, kë janë këto që thatë ju, qëllimet e komisionit, Xhafaj shtoj dhe logaridhënjen, shtoj i mëshoj e zbërtheu atë pjesën e korupcionit, te korupcioni administrativ, dhe kjo është jesharake. Tu fillon, po këtu, se është arsye, mos arsye, s'do gjesh një mos arsye. Dhe me thënë, spaku, është sot aji që godet korupcionin, ose është ka tagrin, ka kompetencat për të marrë me korupcionin e lartë, jakave të bardë dhe zyrtarve, 250 sa janë ata zyrtarë dhe me krimin organizuar dhe korupcionin e lartë? Po. Prokurorit e tjera, i kemi për krimet e tjera që mbeten? Po. E një si të ta luftoj qeveria korupcionin? Qeveria korupcionin e lufton vetëm me një mënyrë, vetëm me shembullin e saj. Të mos vjedhi
qeveria nuk vje thjeri. Të marri qeveria të denoncoj shkeljet. Sa shkelje janë këtë vit? Çfarë tha Dumani para 6 muajsh? Megjithatë, nga përfaqësuesit e shumicës qeverisë, duke filluar nga kryeministri dhe të tjerë, është thënë që asnjë institucion ose çfarë u arrit në 2016-ën nuk do të preket nga ky komision. Jo, jo, da, po them që pra kanë qenë shumë të kujdesshëm, po them, ta thonë ta analizojnë gjithmonë. Jo, arsyet, ata thonë antikorrupsion. Antikorrupsion. Fushat, antikorrupsion. Antikorrupsion, qeveria dhe parlamenti, më thënë, majoranca ata janë, ata e kanë marrë. Kanë vetëm një mënyrë si të luftojnë korrupsionin. Me shëmbullin e tyre mos të vjedhin, unë kur shikoj që e praurim vjedh, as diskutohet që to është modeli i saj qeverisja ashtu do bëjë dhe unë, dhe dy ti denoncojnë. Dumani tha, denoncimet janë, unë me kishtat e dorës mos, me zerë, mos gaboj. Mos gaboj. Dhe logarithënja, dhe tha zoti Gjafaj, e një qofë se kjo qeveri do përmirsoj vetën e vetë, që ta me ligje, që ta detyroj vetën e vetë, t'japi logarithënje, kjo është, absurdi me i matë. Dhe thënë, se si kjo qeveri ka mund të thot këtë, do me thënë vetëm këta qofshin. Në parlament nuk shkon për interpelanca. As kryeministri, ministrat, rallë e tek. Tani, për këtë iniciativ, kryeministri ka shkuar në parlament në fund të maj dhe e ka mbrojtur vetë në seancën e 27 maj të Mosgabojë. Ja ta mbyll, pa tjetër. Tani, thënë këto, del një gjë që nuk bën shumë sens. Më thënë, arsyet që japin, që dhatë ju, që jep Fatmir Gjathëm. Fatmir Gjathëm, kryetari komisionit, vendimi parlamentit, pa e edhe është tjeloj njësa pika. Dhe në këtë moment, media, shoqëria, vet aktorët e institucionet për drejtësi, që e refuzuan, janë të shqetësuar dhe kanë një tezë dhe një hipotezë, që po futet dorë në reformën drejtësi dhe në të vetmin institucion që i krijon një lloj bezdije kësaj qeverie. E shqetëson deri diku. Mbase gjithë klasës politike, mbase po them. Po kemi vetëm majorancë, në nismash e tyre. Në qoftë se opozita do shkojë, patjetër do diskutojmë edhe për opozitën. Opozita ka thënë jo. Berisha ka thënë, komisioni i vërtetës kur të vim, do të thënë në platformën elektorale, nuk ka thënë që mund të shkojmë ne. Pra, qartazi për mendimin tim tani, është hipoteza shumë që qarkullon, qartazi për mendimin tim është që do t'i bëhet presion, ndikim dhe spakut dhe përpasoj dhe atyre që mbështesin spakun që janë ndërkombëtarët më shumë të amerikanë. Kjo është për mua komisioni. Gjava që këtë sesion parlamentar për mua ka është zero shanse që të bëhet. E kuptoj. Do të ftoj ndërkohë në platformën Skype zonjën Brizita Gjikondi dhe përpara do të bëj një lexim të deklaratës që bën në datën 6 shtator Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rrjetet e tyre sociale të komunikimit me publikun në Shqipëri ku thonë: si partner të palëkundur të përpjekjeve të Shqipërisë për të çuar përpara reformat e nevojshme për anëtarësimin në Bashkimin Evropian, ambasada amerikane në Tiranë do të angazhohet me komisionin e posaçëm për mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit. Ne presim që puna e komisionit të jetë përfshirëse dhe transparente në përputhje me kushtetutën, në mbrojtje të pavarësisë e institucioneve, si dhe të përmirësojë të ardhmen e Shqipërisë, thot ambasada amerikane në datën 6 shtator. Brisida, me këtë që lexova dhe çfarë ndoqët fillimisht nga diskutimi në panel, si e shihni ju sot pozicionin e komisionit të posaçëm parlamentar për çështje që lidhen me mirëqeverisjen, luftën kundër korrupsionit dhe performancën progresive që duhet bëjë Shqipëria për të antarësuar në Bashkimin Evropian? Po mendoj, që për tjerës ka menduar gjithmonë që është një komision dinak, nuk kam besuar fare në ndeshmërinë dhe në atë çfarë ka shprehur. Është bërë e pa kuptim të kjo pjesa e Komisionet Parlamentare kundër korrupsionit, ndërkohë jo më larg se sot, një nga deputetët jurist biles të atij grupi parlamentar, po procedohet nga spaku pikërisht për korrupsion. Plus, kjo qeverisje ka dhe një ministri kundër korrupsionit, ka një ministre grua kundër korrupsionit, kam dëgjuar me vëmendje gjatë gjithë kohës, këto kohë, të gjitha deklaratat që janë mbajtur nga gjitha palët. Do veçoja shumë deklaratën e ambasadorit të Bashkimit Evropian, zotit Donzato, i cili ka pasur një përplasje me kryetarin e Komisionit Antikorrupsion në shtator,
sepse kryetari i Komisionit Antikorrupsion është prehur i pakënaqur nga puna e institucioneve të sistemit drejtësisë shqiptare dhe aty që pas një përplasje pasi zoti Gonzato ju shpreh që ato janë institucionet konsoliduara dhe në rast se ka nevojë për llogaridhënie, për transparent, për komish force shprehjet e kryetarit të këtij komisioni, ato janë aq autosuficiente sa që mund të rregullojnë këtë marrëdhënie dhe brenda tyre. Dhe për më tepër, mendimi im personal është që këto institucione japin llogari në mënyrë të rregullt para Parlamentit Shqiptar, ku jo vetëm raportojnë për punët e tyre, por raportojnë dhe për problematikat që kanë, që duan të rregullohen me ligj. Çka do po të shikosh edhe kushtetutën dhe rregullorin e kuvendit dhe ligjet organike që kanë këto institucione, nuk dele nevojshme një komision sui generis që thret në raport institucionet të cilat për së pari janë të pavarura, janë të konsoliduara, nuk janë në pelena, janë institucionet që kanë bërë luftim dhe kanë vërtetuar dhe për para shqiptarëve që tjelin shpresa dhe kanë integritet. Për më tepër që unë po flasë hapur, nuk legjitimohet ajo dhe majorancë në Parlamentit Shqiptar dhe ajo komisioni në Parlamentit Shqiptar, që nga momenti që nuk nje vendimin e gjykatës kushtetuese nuk e respekton dhe nuk e nje. Duhet kesh moral të frymëzosh, pastaj të kërkosh llogari. Nuk ka në tim kanë dhe tre pushtetet të pavara, ekzekutiv, gjyqësor dhe legislativ. Legislativ, po. Do të thotë shumë mirë që legislativ. Ja do t'ju ndihmoj presidat ju sjell në vëmendje dhe deklaratën që bëri dia ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian kur ishte në një vizitë në qytetin e Elbasanit ku thotë: "Unë nuk mendoj që është ashtu kur është pyetur nga gazetarët në lidhje me tërheqjen e institucioneve të drejtësisë. Mendoj, tha zoti Gonzato, se ata kanë patur një mendim tjetër pra institucionet dhe mbase është interpretuar ndryshe nga media", tha ambasadori i Bashkimit Evropian. Ai flet për Këshillin e Lartë të Gjyqësor, të Prokurorisë, për SPAK-un dhe Inspektorin e Lartë të Drejtësisë, për të cilat ai thotë se gjithashtu duhet respektohet pavarësia e tyre. Po, Brisida. Biles, po të ne dim shumë mirë që diplomacia perëndimore është shumë elegante në deklaratat e saj, asnjëherë nuk i hedh benzin zjarrit. Shpreha që ata përdorin gjatë gjithë kohës për këtë komision antikorrupsion, në thonë sa që është dhe paradoksale ta thuash, është që ashtu ka termin, ashtu është votuar në parlament me këtë emër. Po normal, sepse ne dim shumë mirë që emri nuk përbën në objektin, përkundrazi, nga njëherë pikërisht ajo është gratska. Por unë të thëja që shpeshherë ambasadori i Bashkimit Evropian, por edhe ambasador të Mbretërisë Bashkuar dhe të Hollandës, ka thënë që ky komision, okej, por në mënyrë të tillë që të garantojë mos ketë kthime mbrapa hapa pas të reformës drejtësi. Kjo është mënyra më elegante për të thënë që mos të shkojmë mendja të kapni këto institucione të bëni ligje të tilla ose të ribëni ligje të tilla për t'i futur në sjetullën tuaj. E kuptoj. Shumë mirë, po, më fal. Jo, të shpërndaj pak diskutimin në panel dhe do të thoj Arber Hitaj tani. Në 26 qershor Edi Rama i bëri thirrje Partisë Demokratike në mbledhjen e grupit të tij parlamentar dhe i tha: "E jani në komisionin e posaçëm që të merrni ekspertizë si drejtohet shteti." Kështu e ftoi opozitën që të jap kontributin e saj. Tani nisur nga që zoti Rama sigurisht ka informacion të kualifikuar në raport me gjithë të tjerët për shkak të pozicionit të tij kushtetues si kryeministër i vendit. A ishte ky momenti që zoti Rama tafton të opozitën në këtë mënyrë për të bërë pjesë e komisionit, duke patur parasysh edhe vlerësimet negative që vetë opozita pati, dyshimet e veta që pati për këtë komision? Nëse flasim për periudhën ku ndodhi edhe ftesa, ishte një periudhë një muaj mjalti që kishte opozita me majorancë. Filloi me amnistin penale, vazhdoi me ndryshimet në kodin zgjedhor, dhe ndoshta ishte në kuadër të asaj. Por mua më kujtohet viti 2015-2014, kur u votua, pra para se të votoi reforma me 140 vota, diçka që ka ndodhur rrallë në kuvendin e Shqipërisë, që ka qenë një angazhim jashtëzakonshëm i ambasadorit amerikan të atërshëm Donald Blue, sepse ka patur hezitime nga disa deputet, si të majorancës edhe të opozitës. Madje disa prej tyre kanë publikuar edhe mesazhet që ambasada hapur i lëshoi disa mesazhe të koduara që ju duhet ta votoni këtë reformë me se s'bën. Dhe më kujtohet që një ditë para ka qenë vetë ambasadori Lu, ka dalë dhe në një protest me 20-30 veta shoqëri civile
duke kërkuar miratimin e reformës. Që do thot kjo është një reform ndër më të rëndësishme që është bërë në Shqipëri në 30 vitet e fundit. Dhe duke parë rëndësinë e saj, duke parë edhe ata që janë mbështesit kryesor, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë nuk besoj që majoranca të hynë në një aventur për ta ndryshuar dhe për t'i hequr kompetenca SPAK-ut. Do ishte aventur për mua që të futej në një qasje të tillë, sepse mbrapa e thash nuk është ajo. Madje disa deputetë të saj nuk kanë dashur në atë kohë. Por, thënë kjo, asnjëherë nuk i dihet sepse po të shikosh objektivin e këtij komisioni është një objektiv disi pa qartë. Mirëqeverisja, antikorrupsion. Jo, është i qartë. Thot në vendimin e parlamentit thuhet duke rekomanduar, pra ky komision do të rekomandojë masa konkrete për ndryshime të mundshme ligjore, thot vendimi i parlamentit dhe institucionale, të cilat duhet adresohen në fushat e mirë për e përmendura më sipër. Kjo është shumë e përgjithshme. Pastaj hym te qeverisja e mirë, antikorrupsioni, batimi legislacionit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Është një term i përgjithshëm që në fund të ditës çdo ministri ka një koordinator antikorrupsioni, qeveria ka patur një koordinator të saj antikorrupsion që nuk e di se çfarë u bë, ka qenë ligji bilbilfryrsat. Pra, nuk më duket e qartë qëllimi dhe ajo që do jetë produkti final nuk e paragjykoj dot. E kuptoj. Por unë nuk mund të them që qeveria po futet në një përplasje me SPAK sepse do ishte aventur nga ana e kësaj qeverie që të bënte diçka të tillë. Dhe për të futur edhe pak më thellë, se ka dhe elemente të tjerë. Për mua qeveria majoranca, kushdo që do dali edhe majoranca nga zgjedhjet parlamentare, ta vijoj këtë punë, por automatikisht duhet të plotësoj edhe kërkesa që ka patur SPAK. Në gjithë këto kohë SPAK ka vetëm një kërkesë. Pra nuk ka dashur as shtim të fondeve, asnjë, ka dashur shtim të mandatit. Sepse janë... Që kërkon ndryshim kushtetues. Kushtetues. Pra në qofë se unë gjykoj, në qofë se ma kjo majorancë, vërtet, është serioze me SPAK, flasim edhe opozita, se duen dhe votat e saj, ata duhet të ulen dhe të arrinjë marveshje dhe të zgjasin mandatin SPAK dhe pa tjetër të bëjnë dhe reformat të tila. Por ka dhe një tjetër tezë që ka dalë së fundmi, që ky komision mund të dali edhe me propozime ligjore për të ulur numrin e deputetve në sallën e kuvendit. Pra për ta bërë parlamentin me 120 ose me 100 mandate. Nëse kjo është reform kushtetuese për institucionin patjetër. E tha zoti Xhafa në një intervistë pak ditë më parë, që nuk e përjashtojmë as reduktimin e numrit të mandateve. E kuptoj. Pra më duket pak e paqartë në objektiv sepse shumë i përgjithshëm. E qartë. Ja të pyes edhe Polin të marrë një mendim përpara se të shkojmë në hapësirën e parë të reklamave. Poli ka paqartësi thot Arbri. Arjoni është pak më. Jo deri në atë pikë, po ka paqartësi edhe përpara pak ditësh një Jorida Tabaku, deputete e opozitës, ju dërgoi kërkesë me shkrim dhe ju tha kush janë ekspertë, emrat e ekspertë. As për këtë s'u kthe përgjigje. Domethënë, për transparenca njëri është zero. Zero është një tymnaj, domethënë me fjalë propagandistike të përgjithshme dhe nuk ka asnjë objektiv, domethënë të detajuar. Për shembull, X ligj, këto kompetenca, këtë gjë, këtë mas për korrupsionin e tjerë e tjerë. Çështja është që pse u krijua ky komision? Njëherë duhet të kujtojmë që kjo si projekt u hodh në Asamblenë e Partisë Socialiste, që mund të ishte hedhur shumë mirë në parlament, u hodh si një projekt tërësisht politik i majorancës. E dyta, nuk u bashkua asnjë element i opozitës, pavarësisht me gjithë ngjyrat që ka opozita, të gjithë u treguan një zë skeptik dhe kujtoi gjithë deklaratat e ndërkombëtarëve që nuk e heqin fjalën, ju e kishit përkthyer aty. Përfshirës, po është gjithë përfshirës. Është sipas unë po lexoj vendimin e parlamentit. Jo, them deklaratat e ndërkombëtarëve. Tjetra është, kush është thelbi kësaj? Ne duhet kuptojmë pak njerëz ashtu, pavarësisht nga zhurma e madhe që bën opozita e zotit Berisha dhe vetë zoti Berisha kundra SPAK-ut, apo dhe mediat që e përkrajnë, më i frikësuar dhe më i tronditur, dhe këtë ta garantoj, nga drejtësia është Edi Rama për shumë arsye. Njerë që po i afrohet në oborin e tij. E dyta, është se ka bërë zullume më shumë, është dhe i ka të freska, i ka fresh, i ka dhe më e bukur është që është e vërtetë ajo. Është e vërtetë ajo që thon disa kundërshtar të SPAK-ut që pavarësisht nga goditjet për korrupsion, korrupsioni në administratën e Edi Ramës vazhdon me të njëjtat ritme. Sepse është kthyer, i ka dalë dhe vetë Ramës nga sistemi. Por duke ju afruar
i vajtit e beqja, etir, etir, duke ju afruar sa për shumë, a i tani kërkon të blej ko, të blej ko, të krijoj të mnaja, të bëj presionet e ti dhe ndërkomtarve tjerë, dhe krijoj këtë komision, e krijoj në një mënyrë emergjente po të shikosh, se po ti ishte për shumë, do të kështë biseduar edhe me... Nuk është dhajsh emergjente, do të japun argumente të moment, se nuk është, jo, por... Jo, po kanë gecur, tani... Jo, i qartë, por nuk është emergjente, plani A se në kongresin e datës e 8 djetorë të vitit kaluar, plani... Zoti Rama tha, në kongresin e partisë të ti tha, do të mbështesim reformën në drejtësi pas një kujvok, por parlamenti duhet kryej detyrën e tij. Po, po, dakord, i ka dhënë ai mesazh. Ka dhënë, jo, jo, anti-spark, po janë mesazhe anti-spark. Jo, jo, anti-spark. I ka dhënë edhe më hapur fare, nuk jemi republikë. Në atë kongres ka thënë nuk jemi dhe republikë prokurorë. Po, pra, tani në këtë kontekst, tani si është situata? Situata është që pritej kurthi, do të thosha unë, pritej që të futeshin, po dhe këta që do futeshin do ishin ekspertët e këtyre, prokurorët ose përfaqësuesit e këtyre, do ishin nën grupi ekspertëve. E di çfarë janë ekspertët se kanë kam konsultuar, janë disha i zëvendës ministra politikë të Ramës etj etj. Lista e ekspertëve do ta flasim vetëm. Ja, ja që ta mbyll dhe mendimin se do të thonë, çështja është që Edi Rama ka ngjecur te kjo nga fuqia e ndërkombëtarëve. Çfarë thon ndërkombëtarët? Ndërkombëtarët thon, njëherë pranuan vetë atashohen për ta mbajtur në monitorim. E dyta thon është gjithë përfshirës dhe e treta e vën vit kuqe, sepse janë kujdestarët thon. Vije kuqe pavarësia e institucioneve. Pra nuk ka kthim tek reforma e 2016. Jo, kthim s'diskutohet, po dhe te pavarësia, sepse po kujtoj debatin e ambasadorit të Besut, tregua shumë jashtë për disa herë ndërpreu zotin Xhafaj, për kë, se nuk e kujtoj, e tha shumë i Brisida, por nuk e kujtoj ka qenë tekstualisht kështu. Tha, nuk mund, se kishte marr vlag Xhafaj. Tha Xhafaj, nuk mundet, tha, që pavarësia të jetë një këmish force. Kujtja thua një institucion, ja thot një politikan. Do të s'mund të përdoret si këmish force nga spaku apo nga këto tjerët pavarësia. Aty ndëryri ai dhe i tha, keni juve, po më tha, ka probleme me spakun, i tha, ambas. Një problemi pari, i tha, nuk i qoni, i tha, ju si administratë, si majorans, nuk qoni denoncime. E ja, dyta i tha, prasim, po, e dyta i tha, që është shumë e rëndësishme, e dyta i tha, që ata nuk kanë burime njerëzore se i blokoni juve. Dhe diti që ka qenë një mbledhje gjithë e këshillit të gjyqësorit, para një muaj e gjysmë me ditë që thesari shtetit i pengon këta edhe për lekët që u paguajnë ja, çifton. Ja do të flasim në pjesën tjetër. Do të çfarë bën sepse vërtet vërtet Berisha kundër spakut, por luftën hibride më të fort, më të sipas te e bën majorancë. Jo e bën, por shkojnë pra kërkojnë, shkojnë dhe kërkojnë një investim strategjik dhe thonë më jep kontratën ose investitor ose ja, një koncesion dhe nuk i japin kontratën. Unë kam një drapër të hekur të mbi kokë për shkak të lajmërimit të regjisë në vazhdimësi okay, për kohën publicitare. Do ta fillojmë pjesën tjetër pikërisht me duke marrë shkas nga kjo që tha Poli me reagimet e ndërkombëtarëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për Komisionin e Posaçëm Parlamentar për Antikorrupsionin. Pas pak. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, komentoi dje nga Elbasani vendimin e institucioneve të drejtësisë, të cilët refuzuan të bëheshin pjesë e Komisionit Posaçëm Antikorrupsion, ose siç njihet ndryshe Komisionit Xhafaj.
Gonzato bëri apel që pavarësia e institucioneve të drejtësisë të respektohet, ndërsa shtoi se Bashkimi Evropian do të vazhdojë të asistojë Komisionin Xhafaj për të bërë të mundur konsolidimin e reformës në drejtësi. I don't think they went against the committee. They simply feel that Nuk mendoj që ata ishin kundër komisionit. Ata gjykuan se kontributi i tyre në punën e komisionit duhet të trajtohej ndryshe. Unë mendoj që media nuk interpretoi drejt mënyrën dhe mendimet e profesorëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, gjyqësorit dhe SPAK. Ajo që është e qartë është fakti që ne duhet të respektojmë pavarësinë institucioneve të drejtësisë. Kjo do të thotë që do të nevojitet kontributi i tyre, por do duhet të konsolidohet reforma e drejtësisë e vitit 2016. Ambasadori vuri në dukje se Bashkimi Evropian do të vazhdojë të ofrojë asistencë për Komisionin Xhafaj, me qëllim për shpejtimin e përpjekjeve për konsolidimin e reformës në drejtësi dhe parandalimin e korrupsionit. Reforma e drejtësisë që filloi në vitin 2016 sipas Gonzatos kërkon bashkëpunim të gjitha institucioneve për të forcuar më tej. Një muaj më parë, edhe ambasada amerikane në një reagim të saj deklaroi se do të angazhohet në punën e ngritur nga Komisioni i Posaçëm në Kuvend për mirëqeverisjen dhe antikorrupsionin të drejtuar nga Fatmir Xhafaj. Përmes një deklarate, SBA shprehet se si partner të palëkundur të përpjekjeve të Shqipërisë për të çuar përpara reformat e nevojshme për antarësim në BE. Ambasada e SBA-s do të angazhohet me Komisionin e Posaçëm për mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit. Në një postim në rrjetin social X, ambasada amerikane pret që puna e komisionit të jetë përfshirëse dhe transparente, në përputhje me kushtetutën dhe në mbrojtje të pavarësisë së institucioneve. Si partner të palëkundur të përpjekjeve të Shqipërisë për të çuar përpara reformat e nevojshme për antarësim në BE, ambasada e SBA-s do të angazhohet me Komisionin e Posaçëm për mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit. Ne presim që puna e komisionit të jetë përfshirëse dhe transparente, në përputhje me kushtetutën, në mbrojtje të pavarësisë së institucioneve, si dhe të përmirësojë të ardhmen e Shqipërisë. Poli po flisje që ka pakënaqësi nga institucionet e drejtësisë që shkojnë në dyert e parlamentit dhe kërkojnë mbështetje. Jo, shikoj, dëgjoj një sekond. Po të citoj shkurt. Gjykata kushtetuese refuzimin e pjesëmarrjes e bëri më të qartë fare, tha. Nuk mundemi ne të shkojmë, tha, në një që do bëjnë ligje, një ashtu kur ne jemi ata që do interpretojmë kushtetueshmërinë e këtyre ligjeve. SPAK-u ishte pak më i thatë dhe tha ne kemi thënë publikisht, i kemi thënë parlamenti, keni mbi tavolinë se çfarë kërkojmë neve nga ju si politikanë. Dhe këto të tjera do më thënë paka shumë të anarsujet të tyre, dhe sepse është absurde. Shko tani qarë kërkojnë këta? Këta kërkojnë të bëjnë një talava, aty do të gjojnë në live një komision me prokurorë aty, me gjyqtarë të që nga kushtetuse, gjykata e lartë, me politikanë të cilët janë objekti këti pse është institucioni pavarur kushtetus, gjithë drejtësia. Dhe këta tani kërkojnë, e diti që edhe në këtë moment që flasim ne për këtë komision, ke njerëz që janë në lupën e SPAK-ut. Janë, do më thënë, dhe këta duan të marë madje, duan të të shtoj dhe shoqëria civile, Komiteti Helsinkit, Instituti për Demokraci dhe këshu dhe tje që janë më të fuqishmi në këtë fush, i kanë refuzuar sepse quajnë absurde që kjo politikë, këta e kanë shumë të thjesht. Nga ana, në qëse do flasim me logikë, logika është kjo, në qëse s'ka prapasken, do të bësh komisionin, bëj komisionin dhe nëzirë në tabel për 1, 2, 3, 4 gjera, dhe gjitha kështu, sepse ndryshe ti i ke do të çështje ligjore, ke komisionin e ligjeve, do të çështje ekonomike, ke komisionin ekonomisë, vend këta, paraqitet shefi SPAK-ut, kryetari i gjykatës, gjithmonë. Do të çështje për integrimin, siç fryen këta dhe mbulojnë, ke komisionin e integrimit. Dhe bëj atje në këto komisione, hidhi në parlament, ngrit dorën ose rrëzoj dhe vazhdo. Është kaq e thjesht, ti do të bësh politikë me drejtësinë. Politika, për këtë politikë është ngritur drejtësia e re. Sepse gjërat i kanë. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që unë shikoj një mekje të këtij, pavarësisht nga këto deklaratat e ndërkombëtare që ne jemi të atashuar, por ti jesh i sigurt që dora e tyre ishte për mosfutjen e institucioneve në këtë komision si vartës, por çfarë kuptimi do kishte kjo? Këta e kanë dhe duaj për ta mbyllur fare. Këta e kanë shumë të thjeshtë. E kanë shumë të thjeshtë, siç merren vesh, siç u morën për amnistinë, siç u morën për reformën zgjedhore që bën atë gjë naq të turshme, edhe bllokuan sërish gjithë sistemin dhe më keq. Këta ju a tha Dumani, tha zotrin, tha, kur pasi bën atë, se e pat, pasi bën atë si gjyq publik, gjysëm gjyq, me pyetje, retorike, gjitha. Dumani ju tha zotrin, tha, ju na keni krijuar në 2016, tha, se në fund fare prevalon parlamenti për
ju mund të na shkrini sot. Le të mblidhen, të bëjnë një tryezë, një ad hoc apo kështu të gjejnë votat, siç i gjeti votat ambasadori Lu për të miratuar, të gjejnë votat vet dhe të ngrenë dorën edhe të bëjnë çfarë të duan, se këto të tjerat pasaj janë show dhe janë vetëm intimidime dhe shfokusimi këtyre institucioneve dhe futja është si puna e saj që si në media do të hedhësh dikë, domethënë se e bën tabel qitje edhe gjithë opinioni do merret me këtë komision, jo po kështu. E kuptoj. Kam një pyetje të përbashkët për Arionin dhe Brisidën, gjithashtu që është në distancë nëpërmjet platformës Skype. A mendon në Brisida dhe Arion që ishte këshilla e ndërkombëtarëve që institucionet themelore të reformës në drejtësi të mos përfshiheshin drejt për drejt në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion? Apo a është perceptim ky që është krijuar apo? Nuk është perceptim, më çka e saktë. Dhe de dim shumë mirë që në gjithë debatet që ka patur Komisioni Antikorrupsion me ndërkombëtarët, gjithmonë me rapi ndërkombëtarëve ka qenë mos cënimi institucioneve drejtësisë. Viles, ambasadori Gonzato, një nga shprehjet që tha herën e fundit përpara një jave, ka qenë tekstualisht që ju keni, në çështë do merreni me korrupsionin, keni institucionet e infrastrukturës publike, keni tatimet, keni kadastrat, keni doganat, do e orientoj edhe ku do të fillonin punën. Biles, më ka pëlqyer shumë një shprehje e tij kur tha që ju e dini shumë mirë që parlamenti mund të kërkojë llogari ekzekutivit, po ama dhe parlamenti dhe ekzekutivit i japin llogari në mënyrë figurative përpara gjyqësorit, sepse të gjithë nesër pas nesër mund të jenë të pandehur ose të kontrollohen pasurit. Don, kjo është aq e dyshimt, kjo që po bën ky komision. Ne shikojmë që pjesën më të madhe të të pandehurve që po merr peshë të mëdhenj, po e quaj në mënyrë figurative. Ne dim shumë mirë që janë nga parlamenti shqiptar dhe ne dim shumë mirë që s'ka sens që ky parlament që ka subjektet më të inkriminuar që kanë bërë lidhjen e krimit me politikën dhe janë subjektet më të hetuar nga SPAK-u, tani merë në llogari SPAK-un. Ku vetë antarë të këti komisioni, duke thua nga kryetari deri ke antarë i fundit, pa tjetër që nesi pas nesi, se ne pam që një nga personat që është marë nga SPAK-u, si pandehur sot, ka qënë da i antarë komisione, është bris antarë komisione të reformës zjedore, është marë i pandehur sot, dhe është shumë e saktë kjo që këta nuk mund të marrin gjoja në raport dhe gjoja në të qajnë hallin e institucioneve, që janë e rithem të konsoliduara dhe kanë hapsira dhe mundësira se ku mund t'i shprehin problematikat që kanë dhe bashkarisht t'i regulojnë, po jo të vi komisioni si gjeli majtë pleut dhe gjoja të meret me korupcionin. Ndërko, korupcioni është njolla më e shëntuar dhe më e erët e asaj mazhorante. E rithem, një komision që nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk ka moral të ftojë institucionet e tjera pastaj për t'i japë llogari. Le ta çojmë edhe variantin për koment ke Komisioni Venecia, si është thjesht një organ honorifik edhe më shumë këshillimor. Si sa na bëjnë kështu show ose telenovela që nuk i beson asnjëri. Arion, të bëj një ndërhyrje të vogël. Tani, si që shikoni juve, majoranca këtu është kundër kësaj, edhe po sundon. Të pak unë jam i vetëm këtu, jepin qikojnë qik më shumë, sepse po të gjojnë plotë. Këtu nuk ka majorancë, këtu se cili është ftuar të flasi individualisht, avokat. Po individualisht janë kundër. Po, kjo është përcepti pa tjetër. Pa tjetër. Me që ti u vetë quajtë e pakicë, apo të gjojtë Arionin në shkurt për ndërkombëtarët, dhe pastaj të jap fjallën pakicës. Do përpishem tjem... Pa tjetër, tjem moderatorë e kujlibruar. Arion. Që regullimi matë shumë? Jo, nuk është regullim, avokat. Po, ja. Nuk është regullim, Arion. Dhe me thënë, komisioni në fillim i Posaçëm është negociuar për gjatë që fillimit e 2024 nga Rama në njëri formale në kuptimin pa u bërë publike, në takime jo publike, me Shëban dhe Bëhen. Ata fillimisht kanë qenë kundër. Por ka qenë një këmgullje jashtë zakonshme Ramës, e tha dhe Fatmir Xhafaj, unë e kam ditur si gazetar që
ka qenë një negociatë gjatë e Ramës, ua dhja mori fjallin atyre, ata kanë pas merakun e spakut dhe ja kanë thënë troç. Rama ka garantuar që nuk e prek spakun, por çfarë do prekësh? Dhe është bërë kjo bisedë. Por do kam këtë dhe si flamur ka pasur që unë do luftoj korrupsionin. Sepse nuk ka vetëm korrupsion zyrtarëve të lartë, ka qenë. Xhafa i para 3 ditësh e konfirmoi që tha kam qenë në Bruxelles unë dhe ministri drejtësisë mos gaboj ose kryetari grupit kush ka qenë atë kohë, dhe jemi përgjigjur pyetjeve. Për këtë komision. Për këtë komision. Dhe sipas Xhafës sa tha 27 vendet atje ishin dakord tha dhe ishte një përvojë që ndam me europianët. Këtë nuk e mbaj mend si lajm, nëse që ka qenë Xhafaj me ministrin e linjës aty dhe kanë folur për komisionin. Pra ka qenë një tërheqje litari nga të dyja palët. Duke i dhënë dritën jeshile, ata prandaj dhe bën deklaratën që do ishin për komisionin. Do ata shohemi. Do ata shohemi për ta monitoruar, se po të ishte ndërprerë negociata, o nuk do dilte në dritë, o do thoshin që ne jemi kundër, po Rama është i kujdesshëm me këto, se është çështje delikate shumë. Pra, desha të them me këtë që palët e din sa çfarë po luhet dhe sa e rëndësishme është. Por kjo frikë ndërkombëtarëve, vjen nga që komisioni Xhafa i parë, ky babai i reformës së drejtësi, ka pasur si ekspert, se ekspertët mungojnë tani. Si ikën këta ekspertët e KLP-s, se KLP-ja kishte thënë do shkojmë në verë. Në erdhi vjeshta tha nuk shkojmë ne. S'u ndryshon. Ja do të shohim javën e ardhshme kur të mblidhet. Jo, tani ka thënë nuk shkojmë. Po kishte çuar dy emra. Kishte çuar dy emra. Vetëm ajo po, Këshilli i Lartë i Prokurorëve. Po pra. Tani pse e ishte bërë plani që dhe është ndërhyrje ndërkombëtare për t'i thënë, t'i dhënë pyetjes tuaj. Pra, të thash negociatën që palët janë luajnë shumë po e monitorojnë shumë holl njëra tjetrën, shumë rrept. Dhe sapo KLP-ja tha që do shkojmë, gjithë të tjerët përveç një pjesë të spakut janë vartës se këtij. Pse janë vartës? Xhafa i ka pas këta ekspert, shefat e këtyre i ka pas ekspert te komisioni 1. Në 2014-15 Xhafa ka punuar me atë që me kreun e LD-s, me antarët e gjykatës kushtetuese, i ka pas ekspert, me antarët e gjykatës lartë. Gjithë të zgjedhurit nga shoqëria civile në këto institucione. Një pjesë e njerëzve që janë të zgjedhur sot, shumë të rëndësishëm të institucioneve, drejtësisht shumë të rëndësishëm, kanë qenë ekspert. Të komisionin Xhafa, nuk po them vartës, po ata... Jo, jo, kanë qenë të ftuar, ata kanë qenë, janë profesionit e tyre, janë... Kanë qenë njerëz publik, publik dhe kanë vlerat e tyre, por po them, kanë qenë të nënrenditur të komisioni parlamentar i reformës së drejtësi. Kështu që, tani një përsëritje e kësaj, të sill prap një nënrenditje të institucionit drejtësis, të cilat ti, mërzotri, ti i ke pushtetë ndarë, ti e legislativi, ajo është drejtësia, ti e subjekti saj, ti subjekt me mund të marrë të thresi të jep fletësirjen. Ti tani do t'i çosh aty, do t'i thuash me ekspertin. Takojmë në komision. Me ekspertin X, me kreun jo, po me ekspertin X, unë do të çoj ty filan mesazh. Ja do fusim. Ta, te komisioni do të. Avokatin tani Loq na shpjegon nga pamje juridike, ka këtë një kontradikt që mund ligjore ose një kërcitje mes institucioneve pavarura në krijohet një ngërç. Problemi është këtu. Unë kam parasysh kur u bë reforma në drejtësi. Edhe me këtë gjukemi folur dhe atyre neve. Se pranuam gjallë, edhe filluam dyshimet. Sepse në këtë vend ka një gjë, do thënë që e shfutur në praktik këto 30 vjet të paktën, që dënojmë, edhe mbasi dënojmë, themi hajtë mblidhemi të bëjmë gjyqin, ashtë qikojmë qarë prova ka, qas ka, e tjera. Po dënojmë fillimisht. Edhe ne këtë komision, po e dënojmë, jo. Po e dënojmë, jo, po japim dënimin ati, se po i themi dyshimet që kemi në gjitha anët, dhe pasaj kur ai ta mbaroi punën, edhe ajo fruti ti tjetë tepër pozitive për vendin, dion, ne kemi dënuar, nuk e di që do themi atere, që do themi jo, mbas duhet, kësaj. Jo, më duhet vetëm të të korrigjoj pak, ne nuk po e dënoj, ne nuk po e dënoj, por ne morëm shkas nga një tërheqje e befasishme e disa institucioneve. Po qanë shdo të të ky, këtë tërheqje nuk e kuptojnë. Po jo, dënim, dënim është fjalë shumë madhe. Jo, jo, këtë nuk kuptojnë ata që diskutojnë, nuk kuptojnë se çdo të tërheqje e tyre, e këtyre institucioneve. Nuk është tërheqje e këtyre institucioneve. Kjo tregon
Po s'duhet vjen kur, se po të vini do bëni gafën më të madhe, do bëni shkeljen më të madhe, do më thënë do ishin antikushtetus. Por kjo do të thotë që institucionet tona në këtë vend nuk janë me delje si që ishim për para që i vinim në resht neve edhe thoshim që do ngrem një komision, po duhet jeni dhe ju të gjukat së lartë, dhe vini me vrapa ta, aty pse, se u thosh politika. Kurse tani, institucionet janë realisht pamvarura, dhe institucionet e pamvarura nuk thonë që ne jemi kundër kësaj, këtyre regullive që do bëjmë, se shumicat, mbi 80% e punës që do bëjmë këtë komision, e timor do tjetë nga ato që i kanë plagë këto institucione dhe që i kanë quar në një mënyrë një tjetër Parlamentit Shqipëris që i reguloni sepse nuk e jemi mirë. Do më thënë, kemi mangësit më dhanë në ligje, në vendimarit e ndryshme që ne kemi e tjera, ka boshleqet më dha edhe duhet korjuar. Ja ta bëjmë konkrete, si da që institucione me ndonëti që kanë nevojë për këto regullime? Dhe e para njerë që këto institucione pra thashë, këto institucione nuk janë kundër, por këto institucione distancojnë në aspektin e asaj që nuk mund të bëhemi dot antar, se po u bëhem antar, edhe t'jemi aty, do thuhet nesër pastaj që, po në regull, ju si gjykatë e lartë, a ishit atje, po, emiratuat, po emiratuat, e qa të gjykoni tani juve, ju u investuat në këtë drejtim, ose me drejtë si shta gjykata kushtetuse, tha, po, do nëzini ligje juve, do i miratoj parlamentin, po në fund, një subjekt do thot e shanti kushtetus, ku do gjukohet, tek mua, po atyre, kam me unë fytyr që të them që esh anti kushtetus, kur unë isha brenda aty dhe në komision dhe nuk e zduhet ishi aty, se edhe ashtë përkimin, pra, të gjitha këto, gjafa, po, ftesa nuk do të thot që hajdini ju me antar, ftesa esh, Do bashkëpunojmë. Qa loj bashkëpunimi? Kjo është do jetë kjo bashkëpunim? Se jemi në kuadrën e diskutimit akoma. Kjo bashkëpunim do tjetë në rangë ekspertësh për ju që jeni organe. Po zvajtën më asë ekspert. Ju që jeni, po do të bjem ekspert. Të tëra pa përjashtim, thonë, gjithë shka kemi, do të ambështesim komisionin, me mendimin tonë, me blersime tonë. Keni bi tavolin, më qa nevoja kemi, thotë, kaqë. Po do t'ja qojnë, janë detyruar t'ja qojnë, qa kanë e qa s'kanë. Kështu që në këta aspekt, mos t'i bejmë gjyqin, pa ditu se qa do bejë komision. E akoma nuk dim qa do bejë. Po përse se të regojnë qa do bejë? Dhe, qa do bejë? Ja po themu qëfar do bejë. Do bejë atë që beri për reformën në drejtësi. Ku e diti? Po e di sepse kam parasysh se si e bëm reformën në drejtësi atë. Po përse se të regojnë këta që e kanë për të të regojnë? Dhe, kur bëm reformën në drejtësi, unë ngriti komision parlamentar, pasaj këj komisioni mori ekspert shumë, ta themu këta do të them, mori ekspert plot, po ekspert nga më të mirët e vendit, dhe që s'kishin pun partisha ta, po kishin do më dhenë strikt për ligjin e për kushtetutën dhe për përvojat më të mira të botës, dhe pasaja, këta ekspert muarën vetë ata ekspertën në në ekspert, bje fjalla, më dërguar muaj 168 pyetje, edhe në 168 pyetje që e dyturës përgjisha shdo njerës prej tyre, që duhet me tre gjyhtarë apo me një gjyhtarë, dhe si shma dërguar mua, ja dërguar me qindra juristëve tjertë të Shqipërisë, edhe grumbulloj aqë shumë material a i grupi ekspertve, sa pastaja, i tha komisionit, këto janë të vlefshme edhe këshu duhet bërë. Korupcionin, qeveria ta luftoj vetë me shembullin e vetë. Po qeveria nuk e lufton me shembullin e vetë. Qeveria korupcionin e lufton me auditet e saj. Qa bëjnë këto audite? Si e regulojnë veprimtarin këto audite atje? A ka ligje? Janë të regullë të këto ligja nuk janë? A duhet bëjnë ata kalzime penale vetë apo nuk duhet bëjnë? A duhet bëjnë ata atë rol që bëjnë kontrol i lartë i shtetit apo s'duhet a bëjnë? Po kontrol i lartë i shtetit? Esh në pozitat që duhet? Apo duhet tjera gjera? A duhet a bëjnë shtetit detyren apo jo? Po të kjo është detyre për mirë më mirë në këtë detyre e ka patur shtetit faktikisht, e kishim në këtë detyre, e kishim deri në vitin 2015, e kishim. Derin 2015 në kishim, për detyre e kishteti, qeverit e kishim, na 1999, derin 2015. Avokat i e shumë i qartë. Ja, avokat i e shumë i qartë në shpikimit. Atyre, kur nuk e bënë, qa do bëtë, duhet i organ që ti koordinoj. Kush është organi që koordinon? Vetëm parlamenti, organi livus,
Ai vend rresh tëra të tjera. Avokat, ati, edhe ai është pushteti miliard të zhvulleti popullit. Je shumë i qartë. Edhe ai thot, edhe gjykatës më bën mendime, i thot edhe por tani. Avokat, do më dëgjosh? Ky parlament mbarova. Ky parlament nuk po zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese. O Zot, o Zot, ja, një sekond. Kushdo që dëgjon se. Mos shko ke lutja. Cili është vendimi ja, i gjykatës kushtetuese? Më dëgjoj një sekond, mos shko deri këtu. Ka vendim akoma se po të ketë vendim gjykatës kushtetuese zbaton për mbarosje. Ja, një sekond. Po nuk ka vendim akoma. Avokat, të lutem, mos ta humbasi. Gjykatës kushtetuese prem ti vendimin atij. Më dëgjoj një çik, më dëgjoj. Çfarë do ekzekutoj? Po më dëgjoj një çik. Të lutem. Tani, për te gjithë këti shpjegimin që bërë, që është shpjegimin ytë dhe qëndrimi ytë, tua kam një pyetje. Po, jo, mëse shimi është qëndrimi, është qëndrimi i juristëve më të shquar këti vendi. Të lutem, i jotë është. Është mendimi i gjithë institucioneve të ligjit e tjera. Të bëj një pyetje tani, të lutem. Është i ndërkombëtarve, është i amerikanëve, edhe me gjitha bambejt, sa ta them këtë fjalë po. Edhe këtë fjalë. Amerikanët ta hush perfil kushtetuta. Jo, më tha ai Spiro Palligeli, patek kryesores. Disa nuk diskutojnë. Dhe është kryesoria kryesores, që nuk na lën ne të nxjerrim kemën në rrethi, se na kanë bërë një rreth kështu. Tak. Edhe na ka futur kemën këtu, Bashkimi Evropian. Sa ta nxjesh kemën këtej ti, futu këtu thot ai. Po ti nuk të lë. Ja, po sikur korrupsion. Sepse ndryshe nuk vete atje në atë në Bashkimin Evropian. Tani, avokati është shumë i qartë për ekspertizën që dhe arsyet pse ky komision është i dobishëm. Tani kam një pyetje për të gjithë panelin, por dua nga një fjalë nga gjithë secili. Për te qeverisë dhe mazhorancës që e ka reflektuar me vota ngritjen e komisionit, opozita ka qenë e pa qartë në mënyrën se si është sjellë me komisionin. Po do qartësohet në rrugë e sipër. Po mirë, pra më lërta bëj. Po nuk u qartësua, nuk është ai problem. Më lërta. E mira nuk më lërta bëj pyetjen që ta nis me një fjalë nga presidenti. Nuk vjen me konsensus e mira. Se e kam në distancë. Kur u votua ngritja e komisionit, disa deputetë të Partisë Demokratike votuan kundër, disa të tjerë e bojkotuan procesin. Mes atyre që votuan kundër ishte Ervin Saljani, që sot vuan dënimin, Lindita Metalia, Ilda Dhori, Elda Hoti, Albana Vokshi, ndërkohë Zoti Bardhi, Dhurata Çupi apo deputetë të tjerë e bojkotuan procesin, nuk morën pjesë në votim. Brisida, si e shpjegon këtë qasje të paqartë edhe nga opozita vetë në raport me këtë komision? Pa ditur se ç'do bëhet. Atëre, ky komision është aprovuar me 73 vota gjithsej. Me votat të domosdoshme për të aprovuar, por unë do të dalë çoja thash edhe një herë në fund që isha ke ju që tek marrëveshja që ka bërë përfaqësuesi Partisë Socialiste me Gazvend Bardhin në lutjen në mëngjesin e lutjeve në Amerikë në janar të këtij viti, mbas arrjes mbas kthimit të tyre, fillon muaj mjaltit mes mazhorancës dhe opozitës. Arriti deri aty saqë jo vetëm të aprovosh amnistia penale e shumtuar sepse i dha liri dhe personave të dënuara për korrupsion, çka edhe një herë tjetër e zhbon këtë pseudo komision që është zhvitur kundër korrupsionit, sepse ku kanë pasur raste nuk e kanë bërë këtë gjë. U aprovua një nga reformat zgjedhore që është një reformë zgjedhore kthim mbrapa në demokracinë dhe në pjesëmarrjen e shqiptarëve në vendimmarrje. U aprovua u bë gjoja sipasditur edhe vula i dha Berishës. Pati vërtet këta të famshë të aksion edhe në komisionin e sistemit TIMSS dhe në komisionin e shëndetësisë dhe arriti kulmi madh Berisha që nga mëngjesi në darkë shante Spakun si të kapur nga Rama, si të kapur nga Partia Socialiste, pa pritur na del në balkon dhe na lajmëron që nuk përjashtohet mundësia që antar të opozitës të merrnin pjesë në komision. Jo, për muajin e mjaltit. Kurse kur ka filluar ky sherri gjoja për Saljanin që ka hyrë në burg, që unë mendoj që nuk është Saljani, po është pazari i radhës dhe presioni i radhës që ta i bëjnë mazhorancës, sepse ja morën dorën, tani kanë deklaruar prapë që janë të rrequr nga Komisioni i Antikorrupsionit. Don është një imoralitet dhe një shëmti aq e madhe sa që nuk ja vlen ta interpretosh, se mjafton të shikosh këtë kronologji që unë tregova. Për të parë që Berisha është vetë zot, vetë shkop dhe njerë thot do shkojnë, pastaj ndërkohë që i akuzon që drejtësia është kapur nga Rama, pastaj tani i tërheqin brapë se është presioni për pazarin e qeverisë teknike, ti këtu e kupton që vetëm për antikorrupsion nuk ka frym politika shqiptare, por ka vetëm frym për show dhe për të shqetësuar dhe për të mbajtur shqiptarët në një shqetësim permanent
kudo që janë. E kuptoj. Brisita, falenderit për këtë koment, do vazhdosh të qëndroshme ne, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër të reklamave avokat, do të kthehemi një herë me Arber Hitajn dhe me Arion Sulën për të më treguar paqartësinë mbaset nëse e quaj kështu ja me drejt apo jo, të qëndrimit të opozitës në raport me këtë komision. Pas pak. Diskutimi vazhdon në panel, avokati sigurisht i ka ndezur me diskutimin dhe mënyrën se si e sqaroi nevojën e këtij komisioni të posaçëm për antikorrupsionin në parlament, por unë do të them një fjalë tjetër, një fjalë vetëm se do t'ja bësh arbrit, një fjalë vetëm. E di si po e bëjmë ne këtë gjë? Sikur çdo gjë do bëhet një legalitet thellë. Edhe ilegale do fute ferrave, jo, ilegalitet tjera, nuk ka as e sigurt. Edhe, nuk do na i bjene, nuk do na i bjene në tavolinë të gjitha, çfarë mendimi do jetë, si do jetë projekti, si do jetë kundërshtimi, si do jetë ferrave. Jo, avokat. Po do vinë transparenca, është transparencë, edhe kur do vinë, kur do vinë. Ilegalitet është e sigurt që nuk ka se zoti Xhafa nuk pjesë ke deputetët që ka interes vetë. Ja vendimi parlamentit. Kur të na vinë, s'kemi se i para gjykojmë. Transparenca, anca do të vinë publike. Flasim. Patjetër. Po të na vinë një herë. Po. Dhe sa ka vje, opozita. Edhe e para gjykojmë. Çdo të thotë para gjykim pa arsye. Do ta jap prap fjalën. Opozita. Unë mendoj që opozita bën gabim që po e refuzon si zoti Basha, si zoti Berisha, sepse pjesëmarrja në këtë komision nuk do thotë që do ta votojnë në fund. Por ata duhet të jenë atje më pakta, nëse ka probleme, ti bëjnë akoma dhe më ti japin z problematikave ose qasjeve obskurantiste që mund të ketë majoranca, nëse do ketë të tilla. Prandaj nuk e kuptoj këtë qëndrimin e tyre, më kujtohet deri diku viti 2015 përsëri kthen pas në kohë kur u bë reforma për qeverisjen lokale. Nga 360 2014-2015. Filloi 2014 filloi 2015 shkoi për votim. Votuar, po. Nuk morën pjesë as në komisionin e hartimit, as në votim. Tani dhe u bën shumë pishman. Dhe e kanë thënë disa herë që kemi bërë gabimin më të madh që nuk morëm pjesë në atë komision. Madje ju kujtoj që pjesëmarrja e LSI-s në atë kohë bëri që disa bashki u dolën disa bashki të reja edhe pse nuk e meritonin duke parë numrin e popullsisë, por thjesht ishte pjesa e presionit politik që në kuadër të votave. Nuk duhet të përsëritet ky gabim, mendoj unë, nga ana e opozitës. Ajo duhet të jetë pjesë. Dhe na ndihmon dhe ne, ndihmon dhe opinionin publik, nëse do ketë problematika të tjera. Zoti Berisha në fakt kur hodhi ideja për ngritjen e këtij komisioni ka thënë tekstualisht, po e citoj: "Reforma në drejtësi ka nevojë për një ndryshim rrënjësor." Pra, çfarë do thotë kjo? Kur flet Zoti Berisha për ndryshim rrënjësor të reformës drejtësi, patjetër që e ka me spaku. Dhe më pas ka thënë që ne nuk do marrim pjesë në këtë komision. Ndoshta diçka ka ndryshuar rrugës. Ndoshta opozita e kuptoi sikur do ishte një komision parlamentar që do ndryshonte dhe kompetencat e SPAK, po kur e pa që ndoshta kjo nuk është, u tërhoq sepse nuk ka interes. Prapë është e gabuar, sepse nëse do jetë një komision i cili do ketë një ndryshim rrënjësor edhe të institucioneve publike, edhe të parlamentit, pra dule numri i parlamentarëve, i deputetëve, automatikisht preket dhe opozita, pra preket gjithë themeli i politikës në Shqipëri. Edhe fakti që preket nuk mund të kaloj vetëm me votat e majorancës, edhe pse kjo majorancë, unë jam me atë që tha Arioni, nuk besoj do ta kaloj brenda këtij sesioni parlamentar, por ndoshta jo, nuk e kalon sepse komisioni ka afat me vendim të parlamentit 10 muaj. Pra, është një punë shumë e gjatë, voluminoze. Edhe ata ju dalin sondazhet mirë dhe ndoshta do mendojnë që do ta kalojnë vetëm me votat e tyre
në legislaturën që vjen që mbetet për të parë. Por pavarësisht këtyre arsyeve, unë mendoj që opozita duhet të jetë atje. Dhe zoti Basha që denoncoi pari, duhet të jetë atje dhe zoti Berisha me deputetët e tij duhet të jenë. Sepse pjesëmarrja ose mos pjesëmarrja atje, por mos pjesëmarrja në rastin konkret, nuk do thot një reformë ose disa reforma jo legjitime. Se në fund të ditës ato do jenë legjitime, mjafton forca e kartonit dhe gjithçka quhet. Por ata duhet të jenë na ndihmojnë dhe ne ndihmojmë opinionin publik. Prandaj nuk e kuptoj edhe qasjen e opozitës që çdo gjë që edhe pse mund fitoj kapital politik e kundështon thjesht dhe vetëm sepse është opozit. E kuptoj. Arion, kryetari i Demokratëve Euroatlantik Lulzim Basha në 3 maj 2024 thoshte po paralajmëronte se po përgatitej një plan mes shumicës dhe rithemelimit kundër reformës së drejtësi. Ndërkohë, në 26 qershor Gazmend Bardhi për të përgjigjur deklaratës së Edi Ramës që e ftoi opozitën të mësonte si qeveriset të vendi, tha komisioni i posaçëm e quajti Gazmend Bardhi të sfidojmë zbatimin e ligjit antimafia. Dhe e konsideron një mjet të panevojshëm sepse qeverisë sot Bardhi kanë mbaruar mekanizmat për të luftuar korrupsionin dhe ka hedhur sy drejt këtij komisioni pak a shumë. Uroj shumë që opozita mos të shkojë në këtë komision. Pra ti nuk e që opozita të shkojë, atë ndryshe nga Arbri. Jo, nuk jam absolutisht sepse komisioni është teknikisht njërë kur ngrit komisioni, opozita i tha kush është objekti këtij komisioni. Nuk ti mas gjë. Nuk kthe përgjigje. Nuk kthe përgjigje në atë kohë. Ata thoshin do bëjmë një kështu komision kështu pa objekt. E dyta, opozita dhe majorancën të bie dakord me Polin i bashkon kundështia ndaj SPAK. Opozita e ka më të hapur, e ka të hapur, majoranca e ka të fshehur. Tjetër se jemi prapë brenda një kuadri që është i futur në një teatr. Dhe ajo është mendimi im që nuk i përkthet kësaj analize. Dhe për mendimin tim joshja ka qenë e madhe e opozitës. Joshja ka qenë e madhe. Por deri tani ne gjykojmë mbi faktet. Se çfarë mund të ndodhë nesër? Si mund të jetë joshur opozita sipas mendimit? Jo, joshja e vetëve sepse opozita ka një luftë të hapur me SPAK-un. Në qoftë se bashkohet me majorancën, se çfarë do të bëjnë SPAK-ut? Nuk është se do të do heqin Dumanin apo kush është atje që i bëhet një çik bezdisës. Kuna është e logarithënjes për shumë livuri theksin Gjafa dhe te Gonzato me debatin me të Gonzato, po edhe një intervist e shpjegoj që parlamenti tha duhet të ushtroj rolin e logarithënjes. E kupton? Te e logarithënja në mund kemi truke ligjore të kontrol, të siel të thëret për më shpesh, të kontrolon çfarë ke bërë me këtë, çfarë ke bërë... Pra ti mendon që është interpretushme? Qa broçkulla, qiko qa broçkulla dole një moment, tha që kemi dhënë e rekomandime si parlament, e thresim në atë, i themi qa ke bërti me këto. Këto rekomandime. Kjo dhe para në 90-s ishte këshu, do me thënë me thuej edhe s'thuej. Në një vetëm në një nga ta të flaktet që ishte sa po kështë ardhë nga fshati. Kjo mga betë kotë, në parlamenti ka ligje, ka mekanizmat e veta që të bëjen këto. Pra në qofë se duan të vjeni, në qofë se duan të agjeni, agjeni, bol, nuk ka... E kuptoj, pra i kemi 300 Deri tani, opozita ka bërë qëndrim super të drejt për mua, ka thënë nuk vim në këtë komision për 1, 2, 3 arsye. Ajo e Berishës është tjetër, ajo e Arbrit citon, janë bërë disa deklarata. Deklarata e pare Berishës ka qenë, e para fare ka qenë. Ne, komisionit vërtetës, do të bëjmë, do të fusim në programin ton elektoral. Do të fusim programin. Pastaj ka vazhduar me Truth Commission, për Dumanët, për malin e korupcionit, e veresin e korupcionit. E kuptoj, asnjë zyrtar amerikan të paktën që vjen në Shqipëri nuk largohet pa takuar Altin Dumanin. Po domosdo. SPAK-u është në rolin e vet, në detyrën e vet. Kompetencat ja ka dhënë 140 deputetët e kuvendit edhe me ndryshimet e kushtetutës që i bënë. Kompetencat dhia janë kushtetuse dhe nuk i prek dot njëri me. E dyta, ai SPAK dhe gjukata kundër korupcionit dhe krimit organizuar nuk është me investim shqiptar, por është tashme edhe investim i shteteve të bashkurat Amerikës dhe i vetë bashkimit Europian, dhe që faktikisht është në rrugën e durë dhe po punon ashtu si çdohet. Çdo lloj shqetësimi se dikush
nga këta që nuk e kanë qef spak, edhe që bejnë hesape reciproke, sot e hengri ky, nesër mund të ha unë, nuk kanë absolutisht asnjë lloj fuqie mbi spakun. Bile sigurisht të bënd të 120 ta deputetët bashk, nuk do arrin dot kur në kurës që të ndryshojnë kushtetutën e Republikës Shqipërisë për atë vide, për ato kompetenca që janë dhënë spak në luftë kundur krimit organizuar dhe korrupsionit lartë shtetëror. Që do të ndihmohet, gjithmonë do të ndihmohet edhe me ligje më të mira, do të ndihmohet edhe për ta zhveshur nga disa gjërat vogla që ai po merr. Do ndihmohet spakun që të jetojë vetë Ramën. Me qëllim. E bukur shumë kjo. Po s'ka punë Rama ta ndihmoj Rama, nuk e ndihmon dot Rama, po e ndihmon kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Tani me komisionin. Po me komisionin ai do ta ndihmoj shumë bile. Me komisionin. Më shumë Ramën, ë? Në çfarë aspekt do ta ndihmoj shumë? Do ta ndihmoj në aspektin edhe të fuqizimit me bazë logistike e të tjera. Me çdo gjë që do ketë, do t'i ndihmoj se do jetë i detyruar, do t'a ndihmoj mbi bazën e propozimeve të tyre, që këto ligje që kemi sot, bie fjala korrupsionin që dënojmë, na 4 deri në 12 vjet e kemi mira, po duhet ta bëjmë na 10 deri në 20 vjet. Dhe ai do ta ndihmoj sepse parlamenti duhet ta bëjë ligjin më të fortë në këtë drejtim dhe që e do spaku. As janë fare këto. Po nuk janë fare këto. Se ke dëgjuar gjatë. Se paraqykon. Kurse unë paraqykoj. Unë se në tavolinë atje të ekspertëve do vend gjitha këto mendime. Atje do vej dhe ajo që themi ne, perde e hekurt nuk duhet të jetë pavarësia, po s'duhet jetë perde hekur. Jo perde, jo. Sepse këmish e hekur një lloj është. Këmish e hekur nuk duhet jetë, po edhe kjo do të shikohet. Në çfarë aspekt do shikohet? Në aspektin që me të vërtetë ti gjykat je e pavarur. Po spak. Po je pa. Mos thuaj gjykat, ti spak thuaj, je i pavarur. Lero spak është organ akuze dhe çka. Po njësoj si pavarur, ti çfarë më thën? Gjykat do vej spakun. Se ndron shembull. Se merr gjykatën. Edhe një herë, sepse gjykata i vë ulën. Ore mirë, mirë dakord. Po spakun. Spakun e kontrollon gjykata. Kuaj spak. Vendimarrjet e spakut vend gjithë gjykatë. Se spaku e mbyll nisi janarin, po i tha gjykata hape, se amun. Ça po thot spaku për gjykata, po merr shembull me spaku. Spaku nuk është organ. Nuk është gjykat spaku. Organin e akuzës bile tër vendet e tjera të botës e ka brenda Ministrisë së Drejtësisë, është organ ekzekutiv. Akuza. Po këtu ka qelluar. Duhet ishte brenda Ministrisë së Drejtësisë. Për fatin tënd keq këtu ka qelluar që spaku e kanë amerikanët, gjykata e kanë. Kjo është e vërtetë. Se pa kujtove edhe kjo më duket, edhe kjo më duket do tentohet te komisioni. Ja çoj mundësi. Prandaj kjo këmisha e pavarësisë, ta kuptoni në këtë mënyrë. Pavarësi nga ligji. O zoti, thuaj Gonzato, thuaj BS, jo në bazë. O, e ta i BS. Jo në bazë. E një atë BS. Jo në bazë. Po e me që ato Gonzato tha që dhe media mund mos ta ketë kuptuar. Kurse mbrojti institucionet. Kurse ti si organ që thua jam i pavarur unë, domethën, këtë pavarësi në rast se ti e merr dhe e konsideron pavarësinë ti si gjyqtar, që të vesh në punë orën 12 e ti kish orën 2. Se atje te orari. Jo. E kush do ta kontrolloj? Ose te orari. Kush do kontrolloj? Po pa tjetër, këto janë mekanizma që do funksionë. Kryetari gjukatës do jepen tjera kompetenca. A, do t'a e që spakon fare. Hajde në punë, edhe i kur duhet, në puna. Ose mirë këshilli a i inspektori lartë i drejtësis, një procedim edhe e zgjatë në momentin që mbaron procedimi për gjyqtarin, gjyqtari ka dalë pension. Për që efekti ka kjo? Atëre duhet këtë afat, ku ta shqyrto qeshtjen ti. Pra, nuk të ndërhyjtuj të kompetenca jote, të vendimarja jote, por ama që të reguloj afatet, që të reguloj problemin me ligjë. Asja fare këto. Të gjitha këto, këto janë probleme që duhen bërë. Do të aftoj pak brisitën në... Dhe në këtë aspekt, e kam fjallën, të mos jemi para gjukus e në nënvizoj, prisni, se nëzitojni, prisni të vi projekte. Pasaj këtu jemi të tërë. Avokat, do të aftoj pak brisitën, sepse është pak e distancuar për shkak të komunikimit. Ato projektet mos arroni një gjë, edhe asë të tërë dhe ju qeni këtu në tryezë, keni të qartë një gjë të tilë. Asë një gjë nuk bëhet
na projekti që marim ne, për nuk mori viston e SBA-ve dhe të bashkimit evropian. As një projekt ligj, as një gje, zero. Prandaj ja u thash. Çfarë keni këtë frikë? Avokat, prandaj ta thash për çfarë? Nuk ka opozita bën mirë të futet, të përfshihet, që të ketë dhe ajo, domethënë një qoftë edhe kaq pozitivitet në gjërat e mira që bën në këtë vend, dhe të mos marrë ato njollë në turpin siç mori, që vajti në rresht atje dhe i tha, nuk do marrësh vizë amerikane, edhe o votore, o s'ka. Tani. O dhe mos ta bej, mos ta ka dandisi veten deri këtu, po të vi me dëshirë, sepse është një gjë që i shërben Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ja, një sekond, atëherë janë të qarta qëndrimet. Avokati thotë që komisioni duhet presim të shohin produktin. Arbri tha që opozita duhet të shkojnë komision, Arioni thotë që opozita nuk duhet të shkojnë komision. Brisita të pash tërkohon që ishte duke mbajtur shënime. Ndërkohë që këtu ne po flisim. Jam kurioze të di për a duhet apo s'duhet të shkojë opozita në komision mbase të bashkëveprojë për këtë produktin që thot avokati që duhet presim ta shohim. Unë e thashë në fillim të emisionit që unë nuk jam fare për këtë komisioni dhe e shkon apo nuk shkon opozita, mua nuk do më bënte fare sens, sepse mendoj që është një e komision e rithem. E kam thonë që në fillimet e ti që ku hidhesh në projektet dhe më hoesh në pastaj aprovoheshin, që është një komision dinak i pa nevojshëm. Po të ishë një komision i cili kishtë bënte me për aflimin e listacionit shqiptarë, me listacionit bashkimit e Europian, ku aspirojmë të vim, të shkojmë, hajde dhe edhe mund të amir kuptoj, apo një komision i cili që në... Opse janë kundër ata, po deklarat i pamë dhe s'janë kundër. Ata thotë do vim, do të monitorojmë. Që ka mënyra se si kërësoj, që ka mënyra e përborjes dhe ka mënyra e paqartësisë në të gjithë punën e tij që nuk kemi asnjë skadje brenda, nuk kanë alësia, do thua ti apo e ka ikur ai kanë 100 vjet që s'është me alësi. Po jo, ka, po çka ka them unë ai komision brenda që ka nga Dinak. Se Dinakris po e marri vesh kush janë Dinak aty, këtë nuk kuptoj. Bash katrosin kot, lare të flasë nuk kundërrit. Ja, flasë Brisita sepse është distancuar. Ti japim mundësi të shprehet. Po Brisita, vazhdo të lutem. Po, unë nuk gjykoj asnjë nga fjalët e askujt, as të idejetit dhe as kënd dhe në që se i dajeti do të gjykojë mbi gjykimin tim, le ta bëj. Unë këtë ndjesi kam dhe nuk më e qiri nga mendja që është një komision dinak që ka skelete në sertar dhe skeletin i ka të bëj me mënyrën se si ka funksionuar majoranca shqiptare, marrëdhënet e saj me korrupsionin, marrëdhënet e saj me këtë drejtësi që me që kujtoj që mori pjesë në hartimin e reformës, do e kishte në hyjshin e saj dhe nuk do godiste asa të ndërkohë që ne e dim shumë mirë që reforma drejtësi, pikërisht kësaj gjë i ka munguar drejtësisë shqiptare, pavarësia nga politika. Është hera e parë që kemi institucione drejtësisë të pavarura, që kanë ndryshuar dhe mënyrën e hetimit, që nuk kanë komplekse dhe nuk kanë varësi nga politika shqiptare. Edhe ky lloj komisioni me të njëjtin kryetar, patjetër që për mendimin tim ka dashur totalisht të ribëjë gjëra që i kanë dalë jashtë dore, jashtë komandë. E kuptoj. Arbër, kishte diçka për të shtuar? Pse them unë që opozita duhet të marrë pjesë? Pjesa që ne diskutuam shumë është drejtësia, SPAK, GKK-ja, gjykatë e lartë të tjerë. Por me streshave dhe ajo që ka thënë zoti Xhafa në intervistën e tij të fundit, ka të bëjë me ndryshimin e numrave në parlament, ndoshta. Jo, e tha, mund të ketë reduktim. Ishte kota, ishte nga gazetari, bërë po konstitucionet po ashtu. Dhe të rreshtat e thotë. Ato janë ndryshime konstituese, më ardhi soi për të dy. Ka të objekt fare as të përgjithshëm. Jo, ai tha dhe mund të jetë kjo gjë. Ose ka, është reform konstituese, aty s'ka reform konstituese. Ta mbaroj. Po mund pra se ngacmoj ai po tjetër mos. Dhe mund të jetë kjo gjë tha. Ka bërë politika aty. Që do thotë, është shumë e rëndësishme që opozita të jetë atje, sepse nëse do ketë një reform kaq të thellë që lidhet me institucione shtetërore, sepse është dhe një tjetër gjë që ne e kemi harruar, është dhe Këshilli i Lartë i Shtetit, është dhe KLSH-ja pjesë e kësaj, Kontrolli i Lartë i Shtetit. Pra është dhe kjo pjesë e kësaj reforme dhe kanë filluar edhe replikat her pas here me spalve, së mos me komisionin e institucionit pavarur. Ajo gjë shumë e poshtër. Ajo është hapur ajo, ajo është fjalë lidhje me këtë. Ata themi të vërtetë. Ajo gjë është poshtër. Pikërisht. Ata ata po bëjnë po mund të ecë të shumë. Jo, s'ka lidhje me këtë komision. Mund të ecë të shumë. Me këtë prandaj themi se kemi korrupsion, po këto që luftojnë korrupsionin, jam për faqezës, do i lëm faqezës gjithë jetën. Po arbër nuk janë bashkë ata po e diskutojnë atë gjë, është konkret, nuk është konkret. Të gjithës. Jo, po dokument
Është e vërtetë që kjo majorancë ka hapur lufte dhe KLSH-s dhe KLSH-a është pjesë e këtij komisioni për të riparë dhe për të ribërë edhe ligj organik i saj. Por çka do doja të nënvizoja është që vërtet Kushtetuta e Shqipërisë ka shumë nevojë për të riformatuar dhe për të pasur një identitet kombëtar dhe të pasur në tekstin e saj një moral kombëtar. Dhe pikërisht për këtë po mund të ngrihet një komision për të rregulluar Kushtetutën, pasi Kushtetuta e fundit që është bërë në 2016 pikërisht për ligjet që kanë të bëjnë me reformën drejtësi. Nenet e fundit të kësaj kushtetute cënohen hapur dhe suverenitetin e shtetit shqiptar, pasi mendohet që shumë instanca si ONM-ja do këto organizata... Janë me mandat të përkohshëm, Prisita, në kushtetutë është shënuar që janë me mandat të përkohshëm. Nuk thohet ku... Ju mbaron mandate. Një viti më. Vjen keq, po ta shikosh me vëmendje, nuk janë të shkuadra në kushtetut dhe nuk tregon se sa është mandati dhe ku mbaron mandati. Jo, jo, është shënuar. Është shënuar mandati përkohshëm i prokurorëve ndërkombëtar që kanë monitoruar në pjesën e aneksin e fundit të kushtetutës, në pjesën e fundit të neneve është shënuar koha e përkohshme e qëndrimit të prokurorëve ndërkombëtar. Gjithsesi unë ta kërkoj dhe ta shikojmë. E di që është thojta sepse zonë nen aty është përbërë nga një seri gërmash për të shtjelluar, po rikthem dhe njerë, që kushtetuta me qofë se është një akt që duhet ripar dhe ribër në koalicion të gjërë, shoqëri, politik, majorancë, opozitë, është pikërisht akti kushtetutës i cili, pavarësisht se solli një të mirë të madhe, siç është reforma drejtësi, ka nevojë për të unifikuar dhe për të pasur një identitet. Ne aty kemi dhe institucione e referendumit, që nuk ekziston fare me ligj në Shqipëri, e ke në kushtetutë, por e ke të pa ekzekutueshëm dhe referendumi lokal dhe referendumi kombëtar. Domthonë, rithem që prandaj po them që ky komision, ose në rast të bëjë një komision ekstra, ose një sui generis, ka gjëra shumë të mëdha për të rregulluar. E kuptoj. Se rithem, gjëra të mëdha po the vetëm kushtetutën, po the po the qeverisë janë e mirë, po the sundimi ligjit, i ke the edhe kushtetutën, i ke the edhe tëra ligjit e tjera brenda. E shumë e gjerë kjo, se sa kjo që thua ti, ki ta bësh ka i të vogël. Të bësh vetë ndryshim kushtetutë, e gjerë vogël, fare. Avokat, të lutem se i mbi vendosë është zëri dhe nuk të gjohë. Jo, po e kuptoj. Prisita, të lutem mbyllë dy fjalit e fundit. Për ta kuptuar edhe jo vetë. Në këtë vënd që korupcioni është bërë metastazë, e lufton vetëm dëshkimi dhe vetëm SPAK dhe gjukata që janë ngritur pikërisht kundër këtij korrupsioni. Nuk e luftojnë ata që kanë shkaktuar. Dhe dua të rrithem dhe diçka. Kemi ministre kundër korrupsionit, askush nuk e thot. Kemi ministri dhe një ministre kundër korrupsionit. Çfarë bëhet me atë? Dakor. Ja këtë do bëj kjo reformë. Një sekond, Poli, të lutem. Pikërisht një analizë pak. Avokat, një sekond. Do të rregulloj. U shfokusuam. Çka ka një diçka të tillë në asnjë vend? Po të zënëgoj Ukrajinën, Rumaninë, Bulgarinë, përgjithsisht, në asnjë vend ku janë bërë këto reforma, po këtu është më e thellë, nuk ka shkuar institucionet, nuk mund të shkojnë dot, këtë e thonë dhe ekspertët më të mirë ndërkombëtarë kur flasin për këto lloj reformash, nuk mund të shkojnë dot bashkë shumë gjatë me të njëjtën klasë politike për të cilën janë krijuar. Dhe ne kemi që nga 2016, apo bëjmë 10 vjetë dhe kemi të njëjtën klasë, të njëjtët protagonistë, të njëjtët komandant të klasës politike që janë. Dhe çfarë ndodh? Njerë, e para, institucionet e reformës në drejtësi, sidomos të vetingut, kanë patur një probleme të jashtëzakonshme. I ka bërë politika, dakord që ishin që do t'i bënte politika, po i ka bërë në mënyrë të njashme, i ka bërë kjo majorantë. Dhe ka probleme të emërimet e gjukatësve, të kalimet e tjere tjere, të rikonfirmimet, ka shumë probleme. Dhe vetë brenda SPAK-ut ka probleme. Dhe vetë brenda gjukatave të lartës po ka probleme që zjejnë. Do më thënë përgjithsisht ka probleme, por problemi mi i madhë është
Problemi më i madh është që kjo klasë politike, për të cilën u ngritën këto institucione, rezultoi shumë rezistence. Shumë rezistence. Dhe ne kemi parë që pa veton edhe gati po dalin hapur fare, sa të thonë orët. Do të thonë ju kanë ngelur të vënë marinës amerikane të dyert e atyre në atë kuptim. Dhe rezistenca, shpenzimi, paraja, lufta mediatike, lufta hibride, kësaj klase politike, e hapur, e fshetë, kundra këtyre institucionëve, sidomos ndaj SPAK-ut, është e jashtëzakonshme. Po kjo s'mund të vazhdojë kështu dhe këto janë puçrat që dalin. Ky komision është një puçër që del si pjesë e kësaj, e shpërthimit të kësaj klase politike. Prandaj, këtu krimi më i madh që është bërë pikërisht ajo që unë i shkreti e ngre her pas herë dhe shumë tjerë, është bërë mos zhbllokimi sistemit i votës, ajo reform zgjedhore, që të nxjerr filizat të rinj, partitë të reja nga 3 deputet, nga 4 deputet, mos flasin, po flasin vetëm ne në studio, por të flasin dhe në parlament, të bëjnë presionet e tyre, tjerë. Për çështjen e opozitës, për pjesëmarrjen e opozitës, kam një mendim kështu, që në dijenin time, ose më sakt, mos flasim si ata të tjerët me burime, por pjesë e paketës së amnistisë, e të ligjit zgjedhor dhe ndoshta që për dinin tim pjesë marrëveshjes do të thuash pjesë marrëveshjes politike që është bërë po dhe ndoshta dhe të vulës se ka një hetim këtë po ju them që ka një hetim penal që po ndiqet për kë për vulën e partisë gjyqtarët për gjyqtarët e kuptova që mënyrën si ashtu e tjera gjëra të tjera po ka qen në parim dhe ky komision por ka një problem përpara se të bashkohet opozita e Berishës në këtë komision duhen gjetur teknikalitete dhe Edi Rama është në hall, sepse Zoti Berisha është i qartë. Është i qartë, është i deklaruar, duhet shkon deri te përmbysja se që duhet një thellë ndryshimi thellë as nuk e diskuton fare. Jo, jo. Në, tani çështja është ai flet për korrupsionin, ti thua ndryshimi thellë, ai thot për korrupsion. Jo, flasim për institucionet. Janë dy gjëra. Tani çështja është kjo. Do bëhet ky komision me pjesëmarrjen e opozitës. Teknikaliteti që mungon, mos rënia akoma dakord. Me të atashuar dhe jo më kopt, ata janë të atashuar amerikanët, BE-n, britanikët, gjermanët, po kanë folur. Ata që kanë investuar e folur. Dani imagjinoj një komision i cili është rënë dakord në parim, sepse ju konvertojnë, ju kryqizojnë interesat për të mbrojtur nga kjo drejtësi, i cili do më thënë, në që se nuk është i parakoordinuar me teknikat e tyre si do eci, është, do jetë komisioni më absurd në botë, si do jetë absurd. Edi Rama është në palen që bën sikur e mbron reformën, sikur është kriju si reformën, sepse atë pozicion ka, sepse ri kryeministër vetëm sepse vazhdon mbajt në fije të perit me lojrat e ti ndërkombëtare. Dhe që është kryeminist, vetëm ata. Ama është i dënuar të thonë gjithkohë që e mbështet reformën e drejtësisë, sepse partia tjetër është iniciatore. Tani imagjinoje, nuk mund të imagjinoje përfaqësuesin e Ramës që thonë ne duam shumë reformën rëndësi, duam ta ndihmojmë, dhe pala tjetër të cilën thonë është organizatë kriminale. Dhe këtu ka një absurditet, këtu ka një domethënë dhe s'mund të mblidhet fare ajo tryezë, nëse këta nuk bien dakord paraprakisht dhe të thonë mënyrën se si do ta trajtojnë këtë. Dhe këtu ka ngjesur në dijenin time. Po, Arjan, fjalia e fundit për këtë pjesë. Kjo është një hipotezë që ra me vjeshtën dhe nuk u vërtetua. Nuk kanë thënë kurrë, eh? Nuk marrin pjesë kurrë këta. Bashkimi me vulën, bashkimi me kthim me uljen e kaosit, bashkimi me reformën zgjedhore, bashkimi me atë, është një thesi madh që hajti futin siç janë shqiptarë që u ndodhi kjo apo ndodhi ajo. Dy fakte dhe këto gjëra lidhen. Dy fakte. Berisha në çdo gjykatë që shkon rrëzohet, SPAK-u mbas 4 vjetësh bën një atë dacibaun që bëri dhe thotë ky do dënohet, ky thotë ka një marrëveshje me Edi Ramën, jem bëjmë në polin marrëveshje. Unë të rinë në burg, SPAK-u të vazhdoj, poli të ri pushtet, të vjedhi dhe tani kemi marrëveshje. E di pse, ej, po ti jemi premisën që SPAK-u e kontrollon Rama, unë jam me premisë tjetër. Lutem. Po po se kontrollon Rama. Po ti jemi premisën që gjykatën e lartë. GKK dhe SPAK-u e kontrollon Rama, aty jam dakord unë, po e kontrollon Rama. Më lëre ta mbaroj se 1 minutë koka. Po si kontrollon pra? Rama kontrollon dhe SPAK-u në momentin që mos i bëj dëm atij kaq. Ushtar do dorëzoi veten dhe generalit okay, jo. Ka që doja është e holl, nuk është e trash me ballistë partizane. Jemi me premisa të ndryshme. Është fasadë e madhe kjo, është teatri i madh ky. Po pse po bën komision kundër SPAK-ut kur e ka SPAK-un? Po ta them edhe një herë tjetër, për bezdisjet
për shqetësimet. Kupton? Dhe, tani, amerikanët që t'ja çmontoj... Demontosh. Demontosh këtë konspiracionin jam bashkë për këtë. Vulnja ka dhënë amerikanët, Partisë Demokratike. Berishës. Pa tjetër. Po. Dhe është më është një teori, po. Jo teori, jo. Dy amerikanët që shkonin çdo vulj, që shkojnë, dy përfaqësues që shkonin te Sajmiri, që shkuan te Shullazi, që shkuan ky është avokat dhe e di. Jo, dha gjykata më çfarë amerikan. Dakor. Nuk ti kur të zgjohesh më thuaj. Kush të zgjohet? Nuk ja dha gjykata më gjykata. Po, nuk shkuan. Gjykata si isha dha. Po çfarë tha ambasada një ditë pas vulës, ditën e vulës? Tani kur? Ja, një sekondë, një sekondë. Arion, një sekondë lutem. Po mungesa. Avokat, ja një sekondë. Dima, një sekondë se e kam këtu të shënuar. 14 qershor. Pastaj fol. Avokat, 14 qershor 2024 ambasada amerikane thot: ne nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit të sanksioneve të SBA-s dhe të gjithë duhet të shqyrtojnë me kujdes se si punojnë me individ të shpallur. Dhe bashkëpunëtorët e tij kanë kujdes. Jo vetëm Berisha. Para mungesës së amerikanëve. Tani kjo është logjikë, kjo është analizë pastër. Është logjikë i shkop pse. Ne këtu i prandaj. Erdi zoti Bardhi nga Amerika. U bë marrveshja. Kush e bëri marrveshja? Cerama ishte okay. Si që është tani okej me këtë kaosin, që ofse nuk ndodhë të një gjithë tjetër. Në kuptoj. Në një presion ndërkombëtar, apo në një revolt, agravohet situata e PD-s, forcohet kundërshtimi regjimit i Ramës. Që ndodhi? Ndodhi që ndërpre kaosin parlament, po të mbani mend, me vizitën e të ngarkuarit me punë në atë kohë, të zonja Lindita e ke raportuar zonja, apo jo? Zonja Lindita. Dhe zotria e dikte. Dhe ditën tjetër, u mblodh konferencë e kryetarëve dhe thanë: zoti Gazbardi filloi u njoh kryetari grupit, u dha rolit e konferenca e kryeta e reformës zgjedhore, kush ja dha? Po po. Ulërimat që bënin ata atje, kartonat që digjnin, karriget që digjnin. Ti ishte për atë Rama rinde 100 vjet. Jo, deriun ata. Jo, dha Rama. E kuptoj. Janë shumë të qartë besoj për televizionistët që na ndjekin sonte. Opinionet të ftuarve këtu në studio, foli të lutem. Do të shkojmë në një ndërprerje të fundit të reklamave. Ulen mikrofonat si gjithmonë që të mund të dëgjohem unë. Do të shkojmë në një ndërprerje të reklamave për të kthyer në pjesën e fundit të emisionit dhe do të flasim për një episod që u shënua gjatë ditëve të fundit. Një deputet i Partisë Socialiste Jurgis Çyrbja ka dorëzuar mandatin e deputetit dhe është paraqitur në strukturën e posaçme antikorrupsion dy herë brenda kësaj jave. Për këtë episod dhe për shanset që ka parlamenti i muajve të mbetur të bëjë marrëveshje të mëdha, do të flasim pas shkëputjes publicitare. Pas pak. Pas nevojës për një emër të ri në radhë të demokratëve, për të zëvendësuar vakancën e lënë pas dënimit të ish deputetit Ervin Saljani, edhe në Partinë Socialiste, një deputet ka dorëzuar mandatin e tij. Jurgis Çyrbja, deputeti i qarkut të Durrësit, hoqi dorë nga mandati i tij më një herë pas u paraqit në SPAK për të dëshmuar në lidhje me një kallëzim të bërë nga deputeti demokrat Edi Paloka për opozimin e detyrën, në kohën kur deputeti socialist drejtonte hipotekën e Durrësit. Ky largim i deputetit vjen vetëm pak muaj para zgjedhjeve të reja parlamentare të 2025-s, çka do të thotë se nuk do të jetë në listat e kandidatëve të mazhorancës. Ai ka reaguar duke lajmëruar se largimi i tij erdhi për arsye shëndetësore dhe jo për atë çka po ndodh me SPAK. Ndërkohë, ditën e sotme prokuroria e posaçme mori të pandehur deputetin e PS-s për shpërdorim detyre. Çyrbja u akuzua shpesh nga opozita dhe Paloka se shpërndau le legalizimesh me qëllime elektorale. Asgjë për të thënë, mundet të drejtoheni në SPAK për informacione të rrobat. Faleminderit.
ishin momentet që u fiksuan nga kamerat, televizionet, gazetarët dhe mediat e tjera online dhe të shkruarat të daljes se ish deputetit të Partisë Socialiste Çyrbja, i cili ka dorëzuar mandatin e ti në Parlamentin e Shqipërisë dy ditë më parë. A ka shanse avokat Parlamenti Shqipërisë në këto pak muaj të mbetur para zgjedhjeve parlamentare të bëjë marrëveshje të mëdha, meqense jemi tek një komision për antikorrupsionin? Por e para nuk është vetëm për antikorrupsionin, po. Jo, flas në përgjithësi, duke marrë shkak nga ky komision i ngritur, nga dizinformimi gjithashtu. Po. Problemi është që ne, domethënë, si vend jemi në punë e sipër, edhe jemi futur, domethënë, në rrugën e asaj që duam apo nuk duam, do t'i bëjmë ato detyra që na ka dhënë edhe na ka vënë Bashkimi Evropian, i cili edhe në datën 15 do të dëgjojmë vetë neve se çfarë do na kërkoj. Do më thënë, çfarë detyra na këshin vend, që duhet t'i realizonim edhe qa kemi bërë neve dhe qa na ka ngelur mangut në këtë drejtim. Pra, jemi futur në një mege ne, që jemi të detyruar që ato detyra duhet i bëjmë se zben. Edhe në këtë kuadër, edhe puna që do bëj ky komision, do t'jetë në këtë linjë. Do t'jetë një punë me të vërtet që do t'japi efektivitet jashtëzakonshëm për Shqipërinë dhe për shqiptarët, do të bëhen rregullime të natyrave që me të vërtet janë defekt serioz sot dhe që i vuajmë ne që vemi, do më thënë unë shikoj pushtetin gjyqësor, që i vuajmë rend dhe që jam i bindur që do të ndryshojnë shumë gjera dhe kur them jam i bindur që do të ndryshojnë shumë gjera, kam parasysh mendimin e specializuar juridik në rang ekspertesh që do të thonë vlerësimin e tyre, por dhe ky pushteti gjyqësor në të gjitha instancat e veta do ta thot mendimin e vet se si duhet përmirësuar puna dhe çfarë përmirësime duhen bërë në legjislacion e të tjera dhe frytet e tij do të jenë me të vërtet do të jenë tepër dobiprurse gjithmonë të kontrolluar në mënyrë rigoroze siç thash edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Bashkimin Evropian dhe kur të vinë këto fryte si kur e se erdi dhe për spakun, edhe për reformën drejtësi e tjera, e keqja jonë do tjetë që të tëra ta që janë skeptik, ata nuk japin me logari pësaj, se nuk thonë me ata që ora unë gabova që e para Gjukova, se paska që e për mirë. Kjo është e keqja jonë, që nuk themi pas taj që ora po, ajo që e mirë, do të bëjt gjafa me vlaj në burë. Pse para Gjukova për trafik droge? Gjë e mirë. Këtë nuk e bëjmë neve dhe kjo është. Prisida, a mendon që parlamenti në këto pak muaj që kanë mbetur mund të shkojë drejt marrëveshjeve të mëdha duke patur parasysh punën e këtij komisioni që presim të ndodhë për antikorrupsionin, komisionin të dezinformimit apo ethet elektorale do ta zbehin punën e parlamentit? Po me një ngrata si Berisha që është ngrata në Amerikë, ngrata në Britaninë e Madhe dhe asnjë nga ndërkombëtarët nuk e shohim parë, jo vetëm Berishën, por edhe gjithë enturazhin e tij, nuk ka marrëdhënie diplomatike me asnjë faktor të rëndësishëm ndërkombëtar. Unë do e quaj jo marrëveshje, por vetëm pazar, po, pazar mund të kemi, sepse gjithmonë politika shqiptare ka bërë pazar. Kurse sa për në lidhje me Bashkimin Evropian, një nga pikat më të forta që po ndihmon për të bërë hapa drejt antarësimit drejt Bashkimit Evropian është pikërisht që kanë thënë gati të gjithë ndërkombëtarët, efikasiteti i institucioneve të drejtësisë së re, duke përfshirë SPAK-un, GJKO-n, vetimin e gjyqtarëve, pavarësisht problematikave, në totalin e tërësinë e tyre, kanë qenë një nga flamujt më të rëndësishëm që na kanë bërë që të bëjmë hapa përpara për antarësimin. Kurse sa për rastin Çordia, do të thotë diçka të vogël, se është pak ironike, sepse nga mëngjesi në darkë ne shikojmë PD-n e Berishës që denigron punën e SPAK-ut, e paragjykon edhe e thyen, por po të shikojmë edhe në rastin Çordia ishte pikërisht zoti Paloka që ka bërë kallëzimin, Gaz Bardhi ishte para një jave për ato që pasur, donë këte i e shajnë, por këte i të gjithë shkojnë atje dhe bëjnë kallëzimet e tyre politike dhe penale. E kuptoj, Arber. Politika është arritja të pamundurës her pasherën për mjetë kompromise. Kështu që asë njëherë nuk do surprizohesha edhe nga marveshje të mëdha mes partive politike. Një marveshje që ndoshta mund tjetë në horizont, mund tjetë edhe qeveria teknike. Pra, gjithshka është në tavolin. Nuk do habitesha nga asë një gjë, sepse politika e ka treguar
her pas here, pra kulmin, u doq kuvendi, u doqën karriget, pra pak muaj më parë dhe në korrik patëm atë muajin e mjaltit në spalbe. Tani është kjo, është ky tension i ri. Jo mos bindja civile, protesta e të tjerë, e cila nuk besoj që është arsye për të patur një pakt tjetër, por nëse do ketë një ndërhyrje ndërkombëtare e tjerë, nuk do bitesh afare. Por jam dakord me atë që tha zonja Gjikondi për SPAK. Pra, kemi një heshtje nga ana e Partisë Demokratike, edhe pse ishte një kallëzim i saj për zotin Çurbje, një deputet që askush nuk më thot që Edi Rama e lëshoi. Se dëgjoj edhe këtë tezën që Rama i lëshon të tij, të i lëshon. Jo, në rastin konkret nuk besoj që Edi Rama e lëshoi Çurbjen, sepse është një deputet. Jo, po përveç asaj, është një deputet që ka marrë 6600 vota në Durrës. Ka marrë gati, është nga deputetët më të votuar në Durrës, është i dytë ose i tretë. Që kështu që bie edhe teza që lëshohen vetë. Por ka një gjë nga ana tjetër. Ai mund të merrë 16 vjet. Edhe për anën tjetër. Gati, ai ndau vet. Por ka dhe një gjë nga ana tjetër që SPAK edhe për zotin Bardhi, pra në një farë mënyrë e amnistoi në opinionin publik pas qarkullimit të atyre mesazheve, duke i thënë që shiko, pra këto janë mesazhe që nuk janë autentike dhe jo, SPAK vendosi një standard, nuk e amnistoi. SPAK vendosi një standard shumë të rëndësishëm. Jo thash publik në opinionin publik. Në opinionin publik sqaroi menjëherë opinionin publik për nuk e kam amnisti në mënyrë ligjore. Jo, kam fjalën që mbas amnistisë dashur fjalë. Ana simbolike, ana simbolike ishte një lloj amnistie për mua. Dhe sqarimi i madh patjetër. Dhe unë e vlerësoj, unë hyta ata njerëz që them SPAK ka treguar që nuk është në kontrollin e kësaj majorance. Tani ngrihen disa thon, po pse sfutet Rama, pse sfutet ky, sfutet ai. Shiko, meqense përmendi poli Rumanin. Rumani un jam duke kryer studimet e doktoraturës dhe jam të njerëzit që e njoh mirë Rumanin. Rumania, ajo që ka qenë kryeprokuroria, e cila më pas u bë kryeprokuroria e Bashkimit Evropian, e Bashkimit Evropian, pra filloi duke goditur opozitën. Pra ishte qeverisë në atë kohë. Filloi pak nga pak. Pak nga pak, gabim ka pastaj kaloi që ka bërë. Jo, po prit, në fund, në fund pastaj do të arreston dhe qeveria. Jo, një shembull delar demokratike. Jo, po pastaj do të jetë në aeroport qeveria për të arrestuar. Jo, deri në fund. Rumania ka shumë shembull. Dëgjohet të plot. Po pra është kjo lufta që tash do. Dhe e filloi pak nga pak, kaloi te kryebashkiak që ishin në fuqi, kaloi te deputet, kaloi te ministra. Dhe në fund, dhe në fund, jo, po ndoshta ditë pas ditë opinioni publik. Dhe në fund çfarë ndodhi? I bëri dosjen atij që ishte kreu i partisë në pushtet që nuk kishte as kryeministër as president. Po ishte njëri që kontrollonte fjet në pas. Dhe çfarë ndodhi? E shkarkoi politika, u bashkua. E majta e djathtë e arrestoni. Dhe kur erdhi prokurori, çfarë bëri? Vendimi i parë që bëri, arrestoi. Pra, unë jam të ata njerëz që SPAK-u nuk e paragjykoj si të lidhur me një krah politik, sepse të arrestosh dhe të dënosh GKK-ja në rastin konkret, por akuza është vërtetuar nga GKK-ja. 23 kryebashkiak, deputet, zyrtar të lartë, dhe të kesh në hetim dhe janë 20 të tjerë, pra 43 përfaqësues të majorancës, për mua kjo nuk tregon një anësi. Kjo tregon pa anësi. E qartë. Një standard. Një. 400 mund të jetë, një duhet. Kjo është listë dëshirësh. Edi Rama, kryeministri jonë, tha te se ato i ka të mira ato publicistikat. Shiko, po nuk është me dëshirë. Orca ta provosh, e shëmbullit, jo më jo qa dëshirë. Shumë e vështirë. Jo më jo. Sa mund të them... Shumë e vështirë, shpia, bu, shumë vështirë. Po më vinë qa dite do, të vërku. Të flasim për Çurbjen, njerëz që e shpjegoj atë se të them, a është standard i vendosur që një deputet i Parlamentit të Shqipërisë me historikun e Shqipërisë në 30 vjet thritet në strukturën e posaçme antikorrupsion, mbas një ditë që del nga aty shkon dhe dorëzon mandatin e deputetit. Kjo është standard i keq. Kjo po, është standard i ri. Ky është standard i keq. I keq thotë Arjoni. Po i ri standard se tash i ri. Ky është standard i vitit 1992. Ja prandaj e pyeta. Prandaj më pyet. Ne kam fjalën o zotri, kur ta hapin ty lutem, Arjon. Pse është standard i keq? Ky është një standard dhe është një shplarje që i bën Rama deputetëve vet. Dhe SPAK-u e ka ngrën. Pse? Kujtohet rasti me Arben Ahmetaj? E zboj si qendë shkretin. Nga gjitha forumet e partisë. Ka bërë gjefarë. E kupton? Po, na, ta, pa dënuar. Pa dënuar. Oh. Ishte ironi. Kuptoj që ironi. Dy, këtë tjetrin, këtë Lefter Kokën, a i mori mandatin. Oh. Luftoj për dusin, luftoj, tha. Pastaj vende negocione, shiko se o t'i themo SPAK-u, do t'i përim këtë SPAK-u, t'i këti, tha.
Ka dal vllai ti. Ka dal vllai, më më ka dal vllai. A morim a punoi Lefter Koka për zgjedhjet në Durrës. A ishte i pari qarkut? Po, ishte drejtuesi qarkut. Drejtuesi qarkut, çe tha ik tani si, ç'është kjo dorëheqje? Pastaj erdhi spaku. Kto ç'a janë? Pra ti e konsideron të? Kto ç'a janë? Ky tani veten spak, thot jam i sëmur, thot ky tjetri. Po. Çurbja. Jam i sëmur, right? Ishte kullumbri. Edhe pastaj thot më morën bandeur, po undash dorëheqjen, undash mandatin. Pse? Është standard. Se po ai ka luftuar, ai ka luftuar, ka marrë 6600 vota. Është standard sepse kemi pasur deputetë që kanë mbajtur mandatin deri në fund pa pasur dorëzimi, ky është dorëzimi i KSHR-u. E kupton? Ky është negociata. Politikisht. Politike njerëz pastaj bëhet kjo. Dhe çfarë them un tani? Çyrbja po ti qe. Çyrbja është, po të googlojmë ne tani Yrgys, ky si Yrgys. Yrgys Çyrbja del kur ka qenë drejtues hipotekë, drejtori hipotekës Durrësit, sa del nga hipoteka thot prokuria tërshme, ka përgjime, flet me Gilmando Danin, kraun e djathtë të Shullazit, për Hotel Volgën. Shitmera, e nuk është për çështjen Volga kë, në SPAK. A ishin regjistrim që kanë bërë ata... Jo, është për hipotekën dhe aty do dalin të gjitha, nuk e dim, ose para gjykojë timi. Ka ti, ti e marrë me kronik të rjetë, ma poli tani të lutem. Ti e marrë me kronik, nuk ka me të tëra, aty e një çështje... Po për çfarë është në SPAK? Një çështje, dy çështje, nuk është për Volgën në SPAK. Nuk është. Jo për Volgën, po është për hipotekën. Nuk ka për në hipotekë. Dhe kjo, po te çe pra po them. Ky njeri, këto përgjime kanë ja 6 vjet. Dy, ky njeri ka dalë te Niçja i Shiakut, që thoshte do bëjmë Yrgys Çyrbën deputet. Dhe e bën deputetët. Ky njeri. Po, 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 është vërtet, po, po. Shiko, kjo puna e sotme. Pra, është një truk që tani ne të heqim si jep e vet dorëheqje që mos pleksemi ne. Po, qartë. Vetëm një sekond, Poli, të lutem. Presidenta, më thuaj. Me qenë se jeni në distancë, më thuaj, kishe një koment? Jo, kallëzimi i Palokës ka të bëjë me, ka qenë drejtues i kadastrës së Durrësit, dhe ne dim që qytetet bregdetare të Durrësit dhe Vlora që kanë portë dhe prona. Nuk e dim që është kallëzimi pa lokës i ka sjell. Ja një sekond ta mbaroj se i mbi vendosë zëri. Jo, nuk e di, po e di. Brisida, okay, është informacion. Ai ka lëshuar brenda një dite, ka lëshuar me firmën e tij dy tapi, dy praktika për të njëjtën pronë, duke futur në konflikt dy familje të ndryshme. Kjo është e Dakos. Kjo është i pallatit Dakos për plasaritje. Ja një sekond. Po. Edhe kjo ka qenë objekti kallëzimit të Palokës. Pastaj në rast se ka dalë nga përgjimet, nga verifikimi i pasurisë së tij, se dim që SPAK ka ndryshuar dhe mënyrën e procedimit të hetimit të çështjeve, është totalisht shumë pozitive. Është tjetër gjë se çfarë ka dalë mbas kësaj gjëje, por kjo ka qenë e kuptoj. Indicia e parë. Ka ndryshuar tapi për të njëjtën pronë dy familjeve të ndryshme brenda një dite. Pra lidhet me punën e tij si drejtuesi i hipotekës, Poli. Shiko, ishte interesant ajo që the ti standardi. I mirë i keqë. Shor, ne diskutojmë për... Jo, nuk vura epitete. Jo. Si është, më thunë, duat të di standardin, se ne këtu kemi qënë, jemi dëshpitarë të gjithë. Jo, i keqë tha... Jemi gazetarë që vim nga tereni, e kemi jetuar Shqiprin 30 vjetë. Unë thash i ri në kuptimin që nuk e ka bërë asë njëri deri tani. Unë për mendimin tim them këshu që ne tani meremi me këto historit e standardit, sepse kemi pikërish të klasë politike e cila ka një vit fix që nga shtatori, që deputeti Lulzim Basha ka dorëzuar heqjen e imunitetit dhe ne mund të jemi një nga jo me kishtat e dorës, po më pak në gjithë Evropën që e kemi akoma imunitetin. Është kufizuar, është kufizuar. Është kufizuar, po dim dhe të kufizuar çfarë lufte kanë bërë, çfarë duan të mbrojnë ne këtu kemi shumë. Dhe këta tani që mbledhin komision të na rregullojnë antikorrupsionin gjitha dhe vetë. Që ne e dim që është foleja e ndërlidhjeve me krimin e organizuar, me politikat, me biznesin, se këta janë këta deputet që bëjnë ligje me një emër, moj. Këta janë këta deputet që bëjnë PPP-ra, koncesione, tjere. Dhe kur vjen puna, nuk kanë guximin të thonë, po, unë do t'i bëj këto, do t'a bëj komisionin, do ndryshoj kushtetutën, do t'a bëj këte, do bëj këte, por do t'a bëj pa imunitet. Dhe e kanë një vit dhe nuk e zë në gojë. Nuk e asë përmend në parë. Pjesë e kësaj reformës, është dhe kjo. Ku, komisionit? Po. Po të qa komisionit, ajo ka vajtër të komisionit? Po të qojmë atë komisionit ligjeve në gritë dorë, në ullë dorë. Qa lidhe ka kjo? E ka quar deputet janë i vusata. Edhe du të diskutoj Gjafaj që e mori, do të ta ishte Qafe, Rama e vuri, poshtë listës e vajtër
të 23-nit që ka vllai në burg për trafik të kapur nga DEA. Te mund që mos e paraqyko, shikoj fundin. Po çfarë? Po jo, po jo, i dhe mos çohet te ligjet, i dhe në parlament, aty është gri ul dorën. Por nuk bëhet me një apo jo do bëhet. Kush duhet paketë të shkojë deri aty? Do i dhe aty gjorës se si pa një iniciativë gjorë. Ka një vit pra po të them, është një vit e depozituar, vetëm futen. Vetëm futen në rend dite dhe ne të shikojmë. Kush është pro heqjes së imunitetit? Sepse s'kan janë aq skuqa, fal për shprehjen, saqë as vetes e vën dot të këtë provë, se po të isha unë do thosha jo, më janë pro imunitetit se më takon. Pas këtë s'duan ta çojnë deri në këtë pikë. Sepse duan të hiqen gjoja sikur janë të popullit dhe kështu, por nga ana tjetër imunitetin e mbajnë dhe jemi i vetmi, ndoshta nga të paktët vende, se nuk jam i sigurt shumë që e kemi këtë. Ishte fare, ishte çfarë ke? Po mund të jetë mbase një përballje e kësaj pjese legjislative do të jetë mbase kur të fillojnë në bisedimet me Bashkimin Evropian. Imuniteti është mburoj më shumë për opozitën. Edhe kjo. Dhe deri diku mirë që të ekzistojë. Jo, nuk mendoj që është mbrojtje për opozitën, mendoj që imuniteti është mbrojtje për deputetin që të mos shantazhohet nga situata e cilat mund të jenë banale ose jo. Po në një kuptim, por jo për opozitën, se nëse qeveria po ta shoh shkodër e qeveria, për çfarë do imunitetin? Duhet. Dakor, po ajo është standard që s'mund të jetë vetëm për një parë, por jashtë. Që edhe kjo është një lloj standardi që Bashkimi Evropian, domethënë, e ka edhe për rrugën e vetvetes. Që janë 27 vende tjera atje, si e kanë të tjerët, ne nuk duhet të bëhemi dhimbje mes deleve. Nuk bëhemi dot. Dhe nga ana tjetër, për kësa i përket kësaj, nuk duhet të bëjmë teori konspiracioni për këto, si dha dorëheqjen ky deputeti. Dgjoni, kur vete një kallëzim penal, po e mbarova, kur vete një kallëzim penal në SPAK apo në prokurori e të tjera, personi kundër të cilit është bërë kallëzimi penal e di, merë avokatin e i thotë, ku më qonë kjo shkelje? Dhe e shpjegon, ose vetë po që jurist, e di që ka fundin keqë. Edhe vetë e i thotë drejtusit partisë, na kjo kallëzim penal, unë dalë keqë. Përënda e mos të rëproj, as vetën time që t'jem deputetet dhe juve, si alternativë, ju falimderit që më dhatë këte, edhe do japë dorëheqjen, do vetë do përbaldim atje me drejtësinë. Kështu që... Çdo njeri e di, edhe Ameta e di dhe jarë zakonisht mirë se qaj e priste, se kishin vajtur kallëzimet, i kishin vajtur, do më thënë ato letrat ishin këndisur mirë se ku kishte shkelur në rast kalbur me korupcionin e tjej, dhe kure hojgjë Rama nuk ndije fare absolutisht, pse? Zberja si zhurma, si gjej, u hojgjë në zvend së kërë ministrë. Se ku shkërë ndjerë atje? Edhe? Se ku shkërë ka polu atje? Po se nuk të le spaku të ndijesh, nuk të le prokuroria të ndijesh, Në Koriko, hoqi një 7-8 ai çau ndjen gjata. Ashtu jeni mirë në grush bashkuar ashtu. Apo të gjithë kshu, merr apo lekët e xhepi dhe ul kokën. Po jo. Foli njëri në Korik. Po pse do flisin? Për çfarë? Po ti pra the se nuk foli fare ai se hoqi se e dinte çka kish bër. Po këta të Korikut. Po këta të Korikut nuk janë hequr thasë se kanë ai prijeshi penale të tjera. Po njeriu, kur e heqin. Do freskohen. Njeriu kur. Po edhe do freskohen mo, po edhe po ju merr në një anë. Thoni që kemi 30 vjetë me të njëjtë, edhe kur vjen problemi që bërë një lojë ndryshimi, ju nuk mereni veshme, se ju e një kontradiktori. Ju brenda një emisioni kundështoni vetën dhe një tërë. Jeni mirë, jeni për ndryshim, asë jeni për ndryshim. Ke gjepi, leket atyre dhe... Hem jemi, hem nuk jemi. Ke nevojë. Prisita, kete një fjali të fundit, se pash ishe i reaguar gjatë gjithë kohës, po ishe në distancë. Ja një sekund të mbyllë me Prisitën, një fjali të fundit. Duke dëgjuar edhe jetin që thotë edhe këtu dhe bikomisioni, edhe këtu dhe bikomisioni. Kemi dhe në sallë. Si, si? Në bikomisioni si bes kinder që kërë e hapë, dojnë gjeve të surpriza. A, po kur do t'i t'gjosh, po pasaj, unë kam dëshirë që t'vish, t'jemi bashkë të dy, e t'marrë shgudzimi t'uash, këtë drejt. E the atere, po unë isha skeptike, edhe thash që ka një gje këtu që zotë në ruaj që a gje e rende shkjo këtu brenda që duhet një hata e madhe për Shqiprin. E do thosh pasaj Gabova. Jam i bindur. Edhe të sfidoj të drejtim. Po mos bërtit se në të gjë shumë mirë, në fakt. Po jo për ta... Jam në fund, avokat, të lutëm, jam në fund, avokat. Ato dajri të andej nga verin, ka dy, ka një të vogël e një të madhe. Ajo madhja, ku unë të gjonë, duhet të rrasaj të madhe, se s'ke të gjbërë të gjonë ju. Avokat, të lutëm, Brisida, mbyllë të lutëm, jam në sekundat të fundit. Në të reformës, dhe po them që këj komisioni të anishëm, nuk ka lidhe farë në të reformën, këj ka dështuar që në gjenezën e ti. Nuk ka të arme, nuk marim pjesë as një institucion, bitë cilat këj gjoja do të shtrijet,
nuk marrin pjesë as opozita as gjë. Ja, atëre, mos më ktheni në fillim të diskutimit. Okej, Brisita, e kuptoj. Prishur. E kuptoj. E kuptoj shumë qartë dhe faleminderit shumë që ishe sot në lidhjen Skype me emisionin 3D. Faleminderit Arion Sulon, Polin, faleminderit Arber Hitaj, avokat, faleminderit shumë. Faleminderit. E kemi të gjithë kohën përpara për të parë produktin e komisionit të posaçëm parlamentar. Do të shihemi gjatë javës ardhshme, ku ngjarjet do të jenë gjithashtu të rëndësishme. Të paktën ngjarja më e afërt është ajo e nisjes së bisedimeve të antarësimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian në konferencën e dytë qeveritare mes Brukselit dhe Tiranës zyrtare, paralajmëruar të ndodhë datën 15 tetor, pas një letre që i ka drejtuar Hungaria që mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, vendeve anëtare. Me sa duket dhe vizita e zotit Rama në Hungari ka patur si pjesë të diskutimeve me zotin Orban, më falni, pikërisht edhe këtë çështje të negociatave të pritshme mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Emisioni 3D rikthehet gjatë javës së ardhshme. Ndiqni pas pak edicionin e lajmeve në Radio Televizionin Shqiptar. Fundjavë të mbar. Faleminderit për vëmendjen.